New Prishtina Residence. New Prishtina Residence. Bëj zgjedhjen e duhur për të ardhmen e familjes dhe përjeto siguri, rehati brenda ritmit dinamik të qytetit. Lagja më e re dhe më e afërt nga Prishtina, vendosur në tokë me pronësi të përhershme, 6 tipe të ndryshme të shtëpive me arkitekturë moderne e funksionale, rrethuar nga hapësira të gjëra dhe rekreative. Shtëpit janë me materiale bashkohore nga prodhues më të njohur të fushave përkatëse, dysheme parket, ngrohje ftohje, termopomp, sistem eficient e komod, izolime termike në fasada e kulme me koeficient U.2 W metër katror, dritare PVC antracit me 3 xhama. Eksploro të gjitha mundësit që Priam Village i ofron. Shtëpi në tokë me pronësi të përhershme, 4 kilometra afërsi nga Prishtina, stil i mbyllur, banimi me siguri 24/7. Projekti i shtëpive është unik në rajon pasi që ka respektuar në përpikmëri orientimin e shtëpive me djellosje e izolim për dhomat e ndejes, gatimit, fjetjes. New Prishtina Residence. Kontakt www.new.biz. Në dispozicionin tuaj numrat e telefonit Kosovë +383 49 888 872, Skandinavi +46 707 833 372. New Prishtina Residence. Dreams come true. Aty ku ëndrat bëhen realitet. Teleshikues të dashur, përshëndetje dhe mirëmbrëma, mirë se po takohemi bashk këtu në Gjurmët, në radio e televizionin Alpse, televizioni parë dhe i vetëm shqiptar studio në Kosovë, në qytetin e Rauvecit. Përshëndetit për zemër të përgjithë ju që jeni duke na ndjekur në Republikën e Kosovës në kanalin 120 në Telkos, RTV Alpse, faqe zyrtare Facebookut, si dhe kanali zyrtar i YouTube RTV Alpse Official. Unë jam shumë i nderuar dhe shumë i lumtur që sonte është një personalitet i cili për mu dhe generatën time ka shërbyer si frymëzim ndër vite, ai që ka përquar dashurin për të shkruar e krijuar dhe ne amatorët e atëhershëm të gazetarisë dhe medjave lokale kemi marrë dhe absorbuar shumë nga ai. Ish drejtori i drejtorisë publike civile të zonës operative të Pashtrikut, pjestar i UQK-s, ku ushtria qlirimtare e Kosovës dikur mbure që në radhët e saj kishte një luftetar si personaliteti që kam tëftuar. Brenda vetës, unë zdi si ta prezentoj para jush, por që ai është një personalitet multidimensional, është profesor i letërsisë dhe gjuhës shqipe, publicist, shkrimtar, poet, studiues i folklorit apo etnolog, leksikograf, e kështu me radhë. Profesor doktor Sabahudin Cena me ne bashkë, mirëmbrëma prof, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se ju gjeta, mirëmbrëma për ty, për tërë stafin, mirëmbrëma gjithë atyre që jetojnë në Kosovë, edhe që janë në mërgim, pra diasporës, mirë mërëma, edhe urime të gjithve, dita e pavarësisë, urime dhe jetë të mbarë, e ditë ma të mbara Kosovës, rini ma të lumëtur të gjithë të rinjve që jetojnë e veprojnë në Kosovë e në mërgim, fëmiri të lumëtur të gjithë fëmive, paç në parajs të gjithë atyre që ranë për këto ditë ma të bardha që pëjshojmë e pëjshiojmë sot. Dhe jo rastësisht, pikrisht, ju son të jeni për të realizuar temën Kosova 13 vite pas pavarësis, sepse kush më mirë aji që është
celulë të themi e UÇK-s dhe gjithasaj se çfarë ka ndodhur që ky popull dhe ky shtet të gëzoj apo jo këtë ditë. Por që do shkojmë në mënyrë kronologjike, na fol pak për rritjen tënde arsimore, profesionale, inkuadrimi në politikë e kështu me radhë deri tek koha të cilën ne jetoj. Po, faleminderit shumë. Duke i përshëndetur edhe njëherë të gjithëve, përzemërsisht, unë jam Sabahudin Cena, kam lindë me 13 mars të vitit 1953 në këtë qytet, madje në këtë lagje ku jemi të vendosur tash, po kam lindur në një lagje që shtrihet në terracën e 6 të qytetit të Ravecës, Ravecës në gjanë Gjirokastrës, është terraca, e unë jam në terracën e 6, sërbët janë një terracë mbi ne, terraca e 7 dhe përfundon Ravecësi. Këtu në këtë qytet kam kryer shkollën fillore, gati në të gjithë shkollës, se kjo me Al Grameno është ndërtuar shumë më vonë. Unë në fillim kam qenë klasën e parë, më merë mendjen konak, ashtu i thoni në tere, ka qenë një ndërtesë pronë e manastirit të Deçanit, aty kemi shkuar lagje ime, opo kjo lagje në verite, gurrët së dikushme të Ravecit. Pas konakut kemi vazhduar klasën e dyta po tretë në shtëpinë e popit, a ka qenë pronë e pop Luba, jo Luba Kujundzhiqit, po e pop Gligorije Baloševiqit, njerit prej aso kohë e pasanikve pak më të mdhajkë, pas një shtëpi edhe sot, është ajo shtëpi e ndë. Aty mësonim dheri në klasën e 3, ma mërë mendja, klasën e 4, pastaj në stacion, në ish stacionin policor, apo në ish burgu në qytetit Ravecit. Po sot është në trual, se në to themele jo, është ndërtuar shkolla fillore Ardhë Maria, e Ravecit, kështu disi në patëndar neve me lagje, sepse pushtetin, bazamentin e pushtetit, qeverisës e kishin serbet lokal, dhe u ambushnin mendin të parve tanë, se për shembull, gjua Shqipe vlen si mas tyre, vetëm deri në Strëzupë, ma larkë nuk shkonë. Ata që dëshirojnë me mësu në gjuhë Shqipe mund të shkojnë në konak, në shtëpi të popit ose në stanica, shtu i thoshin atëherë, kurse gjuhë sërbe në sërbishtet vijonin shkollimin plot të gjeneratës time edhe shqiptarë. Pse edhe lartë edhe në këto shkollet që i përmenda gjysme e mate për e landve ka qenë në gjuhën sërbo-kroate, për shembull matematika, fizika, kimia, biologia, madje edhe edukate, fizike, ka qenë gjuhën sërbo-kroate, serbe, muzika, e kështu, në gjuhë Shqipe kishim vetëm gjuhën amtare, po, mësuesit kishim Avdiu Kshinin edhe Shefqet Sokolin, pastaj matematika u ba në gjuhën Shqipe me ndrimin e shkollës, profesori Muhammed Vuqitër me ishte i pari që gati matematicieni edhe i vetmi në qytet matematicien gjeniali. Agja i ti, Jashari edhe mësus Mjedini, po në kërë mësuar në gjuhë Shqipe në këto shkolla që i përmenda. Kurse këtu në qendër të qytetit dominonin fëmit të cilët ose ishin sërbë, ose ishin të familjive që zdo ishin me kuptu se kjo është gjuhë antare edhe duhet të t'i vijonin mësimet në gjuhën Shqipe. Unë për vete, dheri në klasën e 4, kështu jem zhagit, kam ecur zvarë, herë më largonin e herë më pranonin, qoftë në paralele Shqipe, qoftë në paralele në gjuhën sërbo-kroate, kurse në klasën e 6, pastaj prejsh aso kohë, së shquet shkolla asë vlasnim bashkim, se unë i kam 69 vjeta, plasë në diakroni për nxarit që kanë kaluar. Shkolla është quajtur shkolla e vjetër për dalim prej stanicës ose shpijes popit ose konakut. Emër nuk ka pas, por aty është sot shkolla fillore sa buletini. Pastaj aty më mërë mendja si problematik. Më larguan prej asaj shkolle
edhe më prunë në shkollën fillore, në shkollën e re tash. Atëherë Vukaradzhiq? Po, atë, endës ka qenë as Vukaradzhiq, po oponenca dhe me shkollës e vjetër, ka qenë shkolla e re. Në njërën qeveriste, Shëfqet Sokolin e tjetër në Vdiu Kshini, e ndroshin me rotacion më mërmendje, bile, nëse nuk e ketë ti për, sepse ne do të bëjmë, do të bisedojmë. Pa tjetër, do bëjmë muhabet? Po, do të bëjmë muhabet se ekziston një, se nuk ndroshin, tjerë drejtore nuk vinin, ose Shëfqeti ose Avdiu. Avdiu Kshini ose Shëfqet Sokoli. Madje, edhe për ju edhe për spektatorët, do shtë do të aknaqë që kur reshtin, nëse shërbehe me një barcolet të bukur, kur edhe bukur edhe kapshme, kur emruan herën e fundit Shëfqetin drejtor, Avdiu i revoltum, shkoj mua në kuna komitetin komunal atëre, si e keni emru njeri unë e pa përshtatëshëm, si mund bëhë ta i drejtor, a i babën e ka pas hoqë, tjera, tjera, edhe vetë pëmban mësime jo edukative, edhe komiteti a nivelli që një atyre udhëheqësve, e pyetë qysh jo edukative, a e përshkel programin, që sa shdit atëre për fjallin kurikulle, përshkel programin që një mu i përspjegon Balzakun, Balzakun, po, Balzakun. E ku shoki Balzaku dhe komandanti balistëve, edhe e lërgun prej punë. Qaqë, atë ka qenë kapaciteti një vërive. Mirë po, aty e kreva në këtë shkollën fillore të re, e përfundova klasën e 8 në klasën e profesor Fahreddin Cenës, ta shushtuan pak në zanset në gjuhën Shqipe, më duket një paralele kemi qenë, po ma shumë vajzë, një 16 vajzë kanë qenë, a prej meshkujve, pa, unë, pa i kësil ka një zi Delibeqa, një Hamza, doktor Hamza, doktor Selemi, ose që pak me shkuj, a femre ma shumë. Mirë, shqiptarët e mi të dashur, unë ju kërkoj ndje, sepse, dëmdo në emocioni e bënd vetën dhe kur ketë bësh me një pedagog tanin, ti mundohesh që të pakten atë biografin me pak fjalë me përfshi gjithë atë që në supe ose mbi supe a i ka ose e ka kaluar. Kështu që në emrin tim personal, në emrë të Bajramit që më shoqëron në teknik, në emrë gjithë stafit Alpë S.E.S., gëzuar për vjetorin e 13, gëzuar Kosovë, gëzuar Shqiptar, ditë lindjen e 13, në e tovë zgjatë dhe ishallah të adin hadhin dhe kimetin tani i qeveria për cilën tem do flasim pak qaste më vonë. Valerina Magjaroj, përshëndetje urime pavarësia shëndet, faleminderit, thot përshëndetje për profesorin dhe ju moris, profesor me bagaj intelektual dhe adhëtar, kisha nderin të isha studenti ti, Lulzim Gjaferi. Faleminderit shumë, Bekimisma, përshëndetje, faleminderit, përshëndetje edhe shqiptarve në Zvicër, përshëndetje me Zaira Gjia, ju urojmë ditën e pavarësis nga AAK-ja në Vjenë, qoftë i letë dhe ju i Kosovës dëshmorve që e sodhen lirin, edhe jemi mirë njohës ushtarve të UQK-s që e gëzojnë lirin, zoti ju dhashtë të gjithat të mirat me respekt, përshëndetje edhe për profën, shëndet e të mira pa funda ti. Mila i Mardhati, urime e përshëndetje për ju të nderuar, faleminderit shumë, do mundohem paralelisht edhe juve edhe profës mi i kushtu më vend. Nga që ne, dhe më dhenë, si një vend i vogël, Rauveci, familje patriarkale, konservatore, kishit probleme me këtë pjesën e edukimi, dhe më thënë, si shqiptar që ishit, sepse the, unë jam zhagit, her paralele sërbo-kroate, her atë shqipe. Po ata, si qifti i Sabahudinit, që ishin, të themi, intelektual, në plan të par, kishin probleme nga sistemi atër që ti penalizohen që kjo pjesa edukimit të formësohet edhe më lartë edhe më shumë? Kishte pësise. Emrët që i përmenda unë, kjo ka qenë klasë 7-4, mduket, po, Fahreddin Sharku gjithashtu i takon kësaj gjenerate, mduket nuk kam bet asë një shok i imi e saj gjenerate që ose nuk është doktoruar, nuk është magjistruar, po për para nuk ishte master, ashtë dashur të mbrojnë magistraturët, ose nuk kam baruar fakultetin. Unë numrova disa emra edhe i përshëndes të gjithë për zemërsisht të ta që janë bidhej, sepse ka dhe shumë që në kanë shkuar, në kanë vdekur, sepse kohë e bënd të vetën, po ishin të ndjekur. Kjo klasë, profesorit Fahreddin Cena, ishte në Shënjestër, prandaj edhe që e vendosur afër derës e drejtorit, në mënyrë që drejtori atërshëm, Predrag Dedic,
ta ketë në nënbikqyrje, po klasën, klasën 8-1. Po, sepse më bëri përshtypje kjo që the Balzaku, do të thënë gjithë muajin po e Balzaku dhe i shkreti njëri edhe jetë pa punë. Jo, po sigurisht ashtu ka qenë gjatë asaj kohë kur prej shqiptarve ose Avdiu ose Shefqeti bashin drejtore, kurse sërb prej sërbëve Qillo edhe Pedi, që ta dy shëtit eshin Qillo bile ka qenë në lagjën time dhe unë e di të kur mblidheshin burrët kur ju mban të aji konferenca në lagje, se ka qenë edhe pak si këshiltari lagjes, u ambusht e mendjen se kjo gjuha ju i nuk vlen, ju pa tjetër duheni me nëndimu edhe neve që të flisni si ne, dhe më thonë, ravecion që ta sërbisht, se këta unë pëndëgjoj shumica e bashkëbiseduesve, nuk po e kuptoj po dhe të unë e gjuhën e ravecit, po gjuhë e ravecit nuk është gjuhë, është e folme lokale, gjuha është niveli shumë i lartë. Tani, më falë, të lutem, sepse është shumë e rëndësishme, unë, lëkura ime edhe në ditë studentore e kandjerë, bugarë të Raovecit nuk e flasin Shqipën. Pse bugarë? Jo, Shqipën. Ishte për përhir të asaj e folme lokale, apo përhir të dromcëve që kishte edhe bulgarishtë e gjithë gjuve slave? Shqipën, kështu, ajo... Unë përthem edhe tash në botën akademike, unë përndëgjoj edhe doktorat shkenceve, dialekti i Raovecit. Je normal ti, Raovecit, s'ka dialekt. S'po e kuptoj, përthot, njeri u me magistratur të kryrë, s'po e kuptoj dialektin e Gjakovës, po si Gjakova fletë Shqip, i përket të folmeve të gjegrishtë të zveriore dhe shumë bukur e flasin, po pak ma bukur se disa regionet të tjera, a saj përket të folme se Raovecit, ajo është e folme. Dhe me thonë, niveli i dytë, se niveli të pari të kuenë zhargonet, që sot, asu në s'pëj kuptoj zhargonet të të rinjve, po, një kolegi imi, profesor Naim Berisha, i quen zhargoni i kulereve, për shembol. Unë kur po hynë e një restoran, me ju, për shembol, me rinin, a i po i thotë kamarierit, më jep një pa plumbë, unë të betohem se unë zdi që, dhe me thonë, pa plumbë. Tek ma vone kam suar që, dhe me thonë, kafe. Ka edhe më keqë, kur thoi, no bir, no bir. Po, e kështu ka në rjedhur historikisht të folmet lokale, apo të folmet e arealeve të caktuara, që zhvillimi historiki ka gjithë në procesin asimilimit. Ne, për shambull, me thonë që gjysme për gjysme kemi qenë me sërbë këtu, nuk është e vërtet, gjithmonë ka pas pjesë dërmu se kemi qenë shqiptarë, e tash për shkak të... të folë, mbjemrit Bulgari ka mundësi që të jetë ofiqë. Unë ju betohëm edhe ju garantoj, edhe në postime kam sëqeruar, ma shumë më njohër me pseudonimin Sosi, si sa me emrin në mbjemrin Sabahudin Cena. Sosi është njëra prej familjive më të mëdha në Italinë mesjetare, krahas me diçve shkonte, gjatë të humanizmit dhe renesansës. Unë ju garantoj që unë lidhje me atë familje s'kom. Garantoj po ashtu edhe këta që po i thonë bugarë, mund tjetë ndo një ofiq i bavonë shëmi mdaj mbathur, ju keni midis drenice me mbjemrin Lozana, keni me mbjemrin Franca, nuk do të totë se ta janë prej Franca apo prej Lozana, ka mundësi që na janë ndaj mbathur këto. Pa, e ndjeva, do më dhe në për ta elaboruar, sepse kush më mirë si ju, faleminderit shumë që jeni duke na shkruar përshëndetje, respekt madh për profën, Nevzat Zlanoga, Suleman Durguti, përshëndetje për profesorin dhe ju Moris, faleminderit, përshëndetje Moris dhe shumë inderuar profesor Sabahudin Cena, Bledi Delia, faleminderit shumë, në mësusi im, Sheqajdi Niska, përshëndetje shqiptarve në Gjermani, përshëndetje me Zahir, përshëndetje edhe për profesorin Urim e Pavarësia, Zoja Satbere, Mshiu Karimani, përshëndetje Alpse E, me mbar, stafin gëzuar pavarësinë e shtetit Kosovës, faleminderit Avdi Mehrije, përshëndetje Urim e Festën e Pavarësis, përshëndetje e madhe për ty dhe profesorin e Kojshi Zotni Sabahudinin. Familja Neziri, faleminderit dhëndër, Mirtes Shale, përshëndetje profesorin të cilin i cili e ka një bagaj shumë të matë të historisë të Raovecit dhe kombi tim. Ne që jemi pas ardhës të ti, jemi mirënjohës pa diskutim, sepse
atomet e para, dromcat e para të dijes I kemi marrë nga ai dhe shkrimet e tij. Përshëndetje, respekt për profesorin Beni Shala. Un Agi Morina dhe Haxhi Rexha nga Suedia ju përshëndesim dhe ju urojmë pavarësinë e Kosovës. Faleminderit shumë. Janë shumë që na shkruajnë, por që si I kujton vitet e 80, ato vite që ndoshta më të lavdishme të historisë, hajde themi moderne të shtetit Kosovës, siç ishin demonstratat e viteve 81. Po jo, un jam pak më I hershëm, edhe një herë po e përsërisëm, kam 69 vjet. Jo, unë e di, po ti si I kujton, sepse e ke atë... Do të duhet të plotësoj pyetjen, por si kusisht të përgjigjen. Kur profesor Zymer Nëzidi si organizatori demonstratave në Prizren, po, më patëftuar me një komtes të marë pjesë në kontributin e rinis studentore në demonstratat e 68-ës. Unë përgjigje ime ka qenë, se ka mundësi që të përna dëgjonë edhe profesor Zymer, përgjigje ime ka qenë, Profesor, unë kam qenë bërë fëmijë atëherë, 68-ën, prandaj ju prej. Pa. A im ka thanë kështu, atëherë ke qenë fëmijë, po sot je gojë burrë. Prandaj, mua unë, si thoni, tashë, e kam shkyer akullin në demonstratët e vitit 68, se unë shkollën e mesme e kom mbaruar në Prishtinë. E kam nisur në Kraljevicë të Rijekës, e pastaj kam ardhur në shkollën e bibliotekarisë në Prishtinë, me mjaft peripeti, sepse punë vështirë ka qenë me gjithë punë si bibliotekar. Por unë e kam përfunduar edhe kam marrë pjesë në demonstratët e vitit 68, për arsye se Prishtina nuk ka qenë e madhe sa sot. Unë kam jetuar në qendër të Prishtinës, në rrugën Gjavit Mitrovica, ti ka jetuar Adem Demaci, aty kanë jetuar vlezërit Novasela, aty kanë jetuar vlezërit Sopi, aty Ibrahim Krajkova, ajo është lagje qendër e Prishtinës. Sot së është qendër, se Prishtina është e male, ama unë në lagjen ku jam rritur unë në Prishtinë, çdo njeri ka qenë pjesëmarrës I demonstratave të vitit 68, edhe u paraqita me një komtes për kitazi me kontributin në demonstratat e vitit 81, Se të të njëshi mua më gjeti pak ma të përgaditur, pak ma të rezistuëshëm, e durojshë dajakun pak ma shumë, sepse policia sërbe stanal të dajakun, ato është dashur para se të shkosh në bisede informative, njerë të ushtrosh të bësh pak gjimnastik, të përgaditës shpatullat, për shembol, pak para se me dalë në luft, më ka ra, polici I fundit që më ka re, ka qenë një farë jeshkoviqi, O, kur ma ka trusat për ndrekun, mu ka dok mu zgat prej qafe dheri të rrypi. Edhe jetova gjatësin e ti, edhe pse edhe ma parë, po ky pak ma pasabër. E, është dashur të kesh forcë fizike, të kesh pra kondicion të durimit të dajakut, se kur të zonshin edhe të reshin. E, unë të njëshën këm marrë, mendoj këm qenë mjafti përgaditur, edhe mjafti ushtruar, Këm qenë I punësuar, vetëmi ajo ka qenë që më ka pengu se ishe I punësuar me mzi pa të gjithë punë. A ishte, dhe jora, sepse gjurëmët profesor po për realizohen pas kenar dhe kështu rgjedhshëm, unë diçka haroj me të pytë, ti diçka haron me të regu, unë të rikujtoj. A ishte pikrisht kjo të themi ky nacionalizmi, kjo adedashurie, kjo etje për shtetë të pavarur që të ka penalizu, që ti si pedagog të ushtrosh detyre në gjimnazin e qytetit? Ti punuar në administrat, po jo si pedagog, të është më uar të themi kjo e drejt. Jo, kështu, mas pare unë më është më uar të rjetën, kam punuar në bibliotek, pastaj për me hullumtu pulqësit, a jam në gjykim, në hetime, a jo në përcjelje, kam kërkuar me shku vullnetar në ushtri. Edhe kam shkuar, kur jam këthyre në ushtri, kam qenë duke punuar administrator në fabrikën 18 nëndore. Atërë jam me njerë, pasi në ushtri nuk isha ndo një pasoj, po, kufitarë kom qenë në ushtri, në ushtri Jugoslave, atërë provova me u punësu në arsim, pedagog në shkollën, një aty ku kam kryer unë shkollën fillore, do me thanë, në tash në shkollën fillore Vuk Karadzhiq, por me kusht, Me dhanë gjudhe letërsi shqipe në hoqë të madhe, tash mund të merë një moment ku e kam njësë karjera në unë. Të merë.
Unë kam lanë gjuhë dhe letërsi Shqipen në hoqë të malë 2 vjetë. Pastaj jam tërhequr në Ravec, pastaj kam lanë gjuhë dhe letërsi Latine, edhe Sërbëve dhe Shqiptarve të gjimnazit të Ravecit. Deri në vitin 1982 më merr mendje, nuk ndoshta ka pas ndonjë problem, po unë nuk kam qenë se nën përcjellje s'mundesh me kuptu çka po bëhet rreth te. Kurse më 1982-shën më largun nga arsimi, bile ato i kam shpjeguar dhe televizioneve tjera, të dokumentarët, drejtori ka qenë, zëvendës drejtori ka qenë Faredin Cena, agja im, a drejtori ka qenë Hasan Sharku. Por, për me më komuniku lajmin e përjashtimit, largimit nga puna dhe të pushimit të ndjekjeve mase. Me largimin prej pune, më kanë quar si vendi që nuk kontrolohej, që nuk përgjohej, e zgjodhen toaletin. Edhe më quen në toalet të gjimnazit të sotëm, edhe më thanë, Sabahudin Cena, dhe në me të thonë, dy lajme, njatë mirë edhe njatë keqë. Hajde për hajrë, edhe ta. A mas parin dhe në me të dhonë një lajmë të mirë, të ke lindë vajzë, kjo e dytë të rëmërë. Unë e thosh për hajrë dhe po mirë bolë, edhe tha një lajmë të randë, ha, të kemi largu prej pune, pa dhe kjo për hajrë. Baba im s'ka qenë profesor, ka qenë gurthujës, sharagji, edhe në ka rritë të gjithve, po, bolë ka lobela këtë, të nëndë jemi me vlazër me motrë, edhe jemi rritë të gjithë, pa ndo një brengë, edhe unë e i rrisë familjen edhe kom dalë, jam këthi prapë në administratë, po tash në OPBI, edhe kam jetuar mirë në OPBI, kam qenë daktilograf, edhe referent për pranimin e palve të uje të vequne, disha të ere gjermanisht e italisht e, jo shumë, po disha kryesuar, sa me nuk një rogë disha, edhe për këtheja italisht edhe gjermanisht, gjermanisht edhe në 18 nëndore kam pas për këthi kapak të Vili Popaj, këtu pas taj me të pas të të njëshës, po në OPBI, më dërguan, po, edhe aty komiteti nuk në lara atë. Po, më ndërpren punën në zyre, pa, si e daktilograf, edhe për me më dimu, tash mund të merë një me mendë. Edhe shqiptarët edhe sërbet, njësoj. Dënë me të ndimu, dënë me të qadën me më dimu, dënë me të bletë disharë shtilë. Edhe na i kanë bletë disharë mu edhe agimi im, sa po doli prej burgu. E, në i bletën dy shara, në i dhanë veresi, i morën në firme në regjepistës dy veresi, ja pagu në ta masëndej, apo na e kemi pagu agimi din ma mirë, edhe kemi rëzu malin e izbishtit, të ty ku këmë kalu pasaj luftën une, po, ku këmë mri kulmin e organizimit tim. Në me thanë një herë këmë prej komplet malin e izbishtit, derin në asfalt, derin piranë, e kam bo vishkull, pas taj ma zuni lufta për e cilja mas shumë ti kishte nevoj për ato male, se aty janë frontet ma të përgjaka me beteje Miljeskës. Kjo është një tem të cilën pas taj do e flasim, mësusi Shani Hoti thot, përshëndetje me Zahira Gjia, urime dhe përgzime për emisionin, veç anti përshëndes profesorin Patriot Sabahudinin, i cili ishte pothuaj si vetmi luftetari liris me titullin doktor shkencë, se me thënjen e një profesori timi në Shqipëria ka pasur shumë patriota, por fatkecisht shumë pak intelektual patriot. Kam një pyetje për profën, a e shë vetën në politikë? Mirë, Armen Raduni, përshëndetje nga Senoci Respekt, faleminderit Vesel Berisha, përshëndetje për Prof. Sabahudin Cena, krenar tanë Kosova me ty, kam një pytje si e shihni ndryshimin dhe qeverin Kurti 2, këto janë temat në pjesën e 2 që kena mi elaboru, përshëndetje nga Ravovecë, Jakub Regja, Muare Morina, përshëndetje për ju inderuar Moris dhe Prof. Sabahudin Cena në urim me dita e pavarësis, faleminderit Muare. Përshëndetje për ty me Zahir, po ashtu edhe për profën e nderuar e respektuar Sabahudin Cena Ziki, faleminderit Hasan Cena, përshëndetje nga Norvegjia për ju, përshëndetje edhe për profesorin urime festën Albi Hoti, përshëndetje urime dita e pavarësis, Pugjona Di Forti, përshëndetje profesor Jeji Madh, Jasin Korenica, përshëndetje urime pavarësia, po ashtu respekt për profën, Fitima Gji Mustafa, përshëndetje për profën dhe për juve inderuar respekt, faleminderit për ndryshe. Fitimi është doktori im personali dhëmbëve. Okej,
E përshëndeta doktorin Valentina Aliti, një të themi një shoqe e luftës e jotje, përndryshe një ish luftetare e UÇK-së tani e cila jeton si shumë dje me vajzat tanë në Gurbet, në Mërgim. Mirëmbrëma të gjithë, feurim e dita e 13 vjetorin pavarësisë së shtetit Kosovës, një përshëndetje veçantë për njeriun me vlerë të lartë, profesorin e nderuar Sabahudin Cena. Është kënaqësi që kemi mundësinë të dëgjojmë fjalët e vyera të profesorit. Bravo për temën që prek një lloj racizmi tek shqiptarët mes të së njëjtës racë. Dua të qëndroj pikrisht tek të themi ajo kyçja jote, sepse unë këtu në gjurmët hasmin më të madhe kam kohën. Dhe mundoj me i prek temat të cilat e pashyrojnë profesorin në këtë rast, po një loj rukëtimit të ti dhe qasja e ti në aktivitetet në të mirë të kombit dhe vetë shtetit Kosovës. Vitet e 90-a ti i bashko është LDK-s. Po, 90-a, pardon. Si erdi kjo? Po, kam përshtypjen që çdo shtëpi ka qenë me LDK-n, por ishte aktivist, ishte antar, ishte pjesë përbërëse e bordit e si? Otarë ende kam qenë punëtor i OPB-s, përkthyes, daktilograf e tjera. Mirë po, tash bën me fsheh, duhet me qenë korrekt, a? Pa tjetër. Kam qenë edhe antar i lidhjes komunistve. Ke qenë antar i lidhjes komunistve? Po, këtu do të ndalimi. Dhe kur shkova me lëshuvë partin, do me thani pari më shova shkelma edhe lëshova. Edhe kreva punën, kur shkoj një shokë imi, edhe aje me lëshuvë, se mu bashkuen pastaj të gjithë shqiptarët e OPB-s, të gjithë. Aje shoku që ishte, aje zotrije që ishte ideologa, të rrishte shokë, i thot, gjdo njënit gati, i thot, aje bem rri edhe në e ditë mësë bëni pari me lëshuvë. Qishtu i kej pari, pa lëshoj sosi. Paj, së konë të manë komunistur, edhe qështu më mbeti që s'pas kam qenë të manë. Profesor, kjo është, më falë, kjo është shumë e rëndësishme, a ka qenë edhe atërë nëse bësh pjesë e partisë komuniste, do e kesh edhe punën e sigurume, ashtu si tani që janë politizuar, do me thënë që është jetë sigurimi vendit punës? Po, pa tjetër, shifri, ta shumit se thonë, s'kam qenë komunisti, a vëllave që rrenë, shifri. Kur jërë në shkollë nuk e mundur të jesh nëse nuk e qenë antar i lidhjes komuniste. Kur jërë, sepse kërkoja jo për shtatë shmërije, e të lëshon të komiteti komunal, lidhje socialista, u, në gazetarë, s'ko mujtë me më bu, e, më ka pranu Vili Popaj në lidhjen e komunistve, bile, po të si më ka pranu, rajtë, para se të kaloj në kyqin e luftës, prap do të shërbejem edhe me një. Unë kam kryer gjimnazin klasikë. Si në basë një programi, kur të përfundojsh këtë gjimnazë klasik, jemi të niveli i zhvillimit intelektual në këtë provincë ku këm jetu unë. Një zërit janë të interesuar me më pranutet me të nëndori në partinë komuniste. Mirë po, njeri prej antarve të partisë qonë gishtë dhe thotë, së mundët mu pranu në lidhjën e komuniste, se ajo është peshkop. Peshkop është grad fetare, biskup. Vili Popaj, indjeri, cili aso kohë shka ka ditë, qka është biskup, thotë, ja me budala, e ka punu në bioskop dhe vjetë. Ka punuar në bioskop, lidhje s'ka. Edhe jam kyqë, pastaj me nëndët e pas braktisjes e LKS, me njerë jam kyqë në LDK. Jo bashkë i parë, ja, sotin, pa ndarë aty. Po kryesore vrajnëshe e këthjelëshe me këto proteste ma, gati tër jetëm ka shku në për proteste dhe demonstrata. Po, edhe u themelua lidhje demokratike, ishe në këshillin nismetar, antari kryesis, u zgjodha disa erë, po drejt me ju thanë dhe juve dhe spektatorve. Kur e pash dole në votë besim në krushet madhe, edhe fitova vetëm 25 vota. Gjysma në kalova, pragun, aj, masës po më donë krejt, me fitu 90 vota, shka po më vynë gjysma, edhe lëshova kryesin. U zgjodh dikush tjetër në vendem, kur faridhnimi s'ka unë, dhe ma te i kam mbet shoki mirë me të gjithë, edhe kam vazhduve primtarin në LDK,
Kam qenë deputeti I votuar 99% votave kom pas marrë në qytetin e Rovecit. Pak para se me hi në luft. Pile dhe luft kam hi si antar I LDK-s. Po hajtë ta kristalizojmë një punë. Unë kam hi si antar I dikushëm I LDK-s. Kam hi si antar I LDK-s. Kam bërë pjesë në vendet, në pozitat kyqe të organizimit të rezistencës armatosur. Ose UÇK-s. Pa. Ju betohem juve, spektatorve dhe qytetarve, kur nuk ka ndodhë dikush I shtabit me më thonë ti e konë në LDK. Kom qenë mjafti privilegjuar, edhe më kanë prit mirë, as me mguc, as me më përmend kush që kom qenë në LDK nuk ka ndodhë ajo. Besoj edhe kështu më kanë gjarë dhe me shok tjerë, po që dojnë vetë me dramatizu së gjerët e me ngerku shokët tjerë, nuk është ferë. Kjo mund jetë edhe interesi personal për me e njolosë ose për me e ngritë, mirë po thamë su si shani, dhe më dhe ne edhe ajde të themi historie jonë e ndritur, ka pas shumë patriota, po patriota intelektual, kjo është për mund studiu. Me më mbucë, me më provoku, me më detyru, shaj e këto jo përbes jo. Asë në vijet e para të zjarit dhe risa kom qenë, po adhe në vijet e fundit. Kur një herë nuk kanë gjarë, unë e kom përfundu luftën, po staj na do të bisedojmë edhe për gjëra tjera, si kam hi në luftë, po toni pa të ardhë në Glogjan, unë e kisha informacionin se toni ashtë në Glogjan, sepse Glogjanin, Irzniqin, Rëtishin, Lumbardin, Dashinocin, Shqiponjen, Jablanicën, unë e njofë pak ma mirë se, mas me thonë ma mirë se Ramushi. Se 70% e... Profesor, kjo tem, më falë. Po, qëtash, po vim të kyqja. Kjo tem do të realizohet pasi unë ta falenderoj zotin Mehmet Prishtina dhe New Prishtina Residence që po e mështet projektin Gjurmët. Pas blokut publicitar këthejemi në studio, tani në pjesën e dy do flasim për ushtrin e lavdishme, për misionin e lavdishëm, por që po kontestohet me të madhe. Shokët të profës janë, edhim të gjithë ne ku janë, do flasim edhe për kyqen ose inkuadrimin e ti në luftën në shajtë të UÇK-s, edhe më pas edhe për këto teritoret të cilat edhe me antë vargut I ka përshkruar dhe ka monologje ku nuk besoj që ka ndonjë emër që nuk e ka përmendur, kujtuar, nderuar, qoftë edhe me 2-3 fjalë për atë kontributin edhe në luftën e UÇK-s. Kthehemi pas pak. New Prishtina Residence. New Prishtina Residence. Bëj zgjedhjen e duhur për të ardhmen e familjes dhe përjeto siguri, rehati brenda ritmit dinamik të qytetit. Lagja më e re dhe më e afërt nga Prishtina, vendosur në tokë me pronësi të përhershme, 6 tipe të ndryshme të shtëpive me arkitekturë moderne e funksionale, rrethuar nga hapësira të gjëra dhe rekreative. Shtëpit janë me materiale bashkohore nga prodhues më të njohur të fushave përkatëse, dysheme parket, ngrohje, ftohje, termopomp, sistem eficient e komod, izolime termike në fasada e kulme me koeficient U.2 W metër katror, dritare PVC antracid me 3 gjama, Eksploro të gjitha mundësit që Priam Village I ofron, shtëpi në tokë me pronësi të përhershme, 4 kilometra, afërsi nga Prishtina, stil I mbyllur, banimi me siguri 24/7. Projekti I shtëpive është unik në rajon pasi që ka respektuar në përpikmëri orientimin e shtëpive me djelosje e izolim për dhomat e ndejes, gatimit, fjetjes. New Prishtina Residence. Kontakt www.new.biz në dispozicionin tuaj numrat e telefonit Kosovë plus 383 49 888 872 Skandinavi plus 46 707 833 372 New Prishtina Residence Dreams come true, aty ku ëndrat bëhen realitet.
Gëtimet të juaja fillojnë për mes nesh, vetura ekonomike dhe vozitje sigur, që nga qasti zbritjes direkt në vetur. Share Express ju mundëson tërheqen dhe këthimin e veturës në aeroport. Rentakar Share Express ofron mundësine zgjedhjes e veturës, duke filluar nga ato ekonomike dheri të kato luksoze. Gjithashtu ne kemi një infrastruktur të shkëllqyre cila bazohet në një shërbim 24 orë në dit. Urdëroni tek Share Express, bëj maksimumin të ofrojmë klientëve tan shërbimin më të mirë dhe të plotësojmë nevojat e tyre. Me të marrë me qera një makinë, ndihma 24 orë dhe 7 ditë në anë të rrugës është ofruar gjithashtu, që do të thotë në rast të ndonjë problemi teknik të makinës, juve do ju ofrohet ndihmë. Shpenzimet e këtij shërbimi tashmë janë fillimisht të përfshira në çmimin e qiras. Në çdo kohë Share Express është në shërbimin e klientëve. Gjendemi në aeroportin e Shkupit. Kontaktoni Bashkim Hoti në numrin e telefonit 0046 7078 33372 dhe në Facebook Share Express Skandinavi. New Prishtina Residence. New Prishtina Residence. Bëj zgjedhjen e duhur për të ardhmen e familjes dhe përjeto siguri, rehati brenda ritmit dinamik të qytetit. Lagja më e re dhe më e afërt nga Prishtina, vendosur në tokë me pronësi të përhershme, 6 tipe të ndryshme të shtëpive me arkitekturë moderne e funksionale, rrethuar nga hapësira të gjëra dhe rekreative. Shtëpit janë me materiale bashkohore nga prodhues më të njohur të fushave përkatëse, dysheme parket, ngrohje ftohje, termopomp, sistem eficient e komod, izolime termike në fasada e kulme me koeficient U.2 W metër katror, dritare PVC antracid me 3 xhama. Eksploro të gjitha mundësit që Priam Village i ofron. Shtëpi në tokë me pronësi të përhershme, 4 kilometra afërsi nga Prishtina, stil i mbyllur, banimi me siguri 24/7. Projekti i shtëpive është unik në rajon pasi që ka respektuar në përpikmëri orientimin e shtëpive me djellosje e izolim për dhomat e ndejes, gatimit, fjetjes. New Prishtina Resident. Kontakt www.new.biz. Në dispozicionin tuaj numrat e telefonit Kosovë plus 383 49 888 872, Skandinavi plus 46 707 833 372. New Prishtina Residence. Dreams come true. Aty ku ëndrat bëhen realitet. Teleshikues të dashur, jemi rikthyer në pjesën e dytë të programit. Edhe një herë faleminderit New Prishtina Residence, kompleks ky i cili ndodhet në aksin rrugor Prishtinë-Lipjan, 4 kilometra nga Prishtina, shtëpit nga më të mira të mundshme që ofrojnë siguri, rehati dhe mbi gjitha certifikatën e pronësisë. Gjithashtu Share Express që ndodhet në aeroportin e Shkupit, për gjithë mërgjimtarët cilët udhtojnë e kanë të siguruar transportin e tyre dhe asistencën e stafit punonjës. Do vazhdoj shpejt e shpejt Nevzat Zlanoga, deshta me e vetë profesorin pse nuk merret me politik, Ali Hoti për shëndetje, Afërdita Saiti Shkreli për shëndetje për ju dhe profesorin gëzuar për vjetorin e pavarësisë. Faleminderit shumë, i madh je profesor Fatmir Shala, a jeni gëzu për fitoren e vetëvendosjes prof. Bledi Deliu, për shëndetje urime pavarësie respekt Selamia Irulaga, faleminderit shumë, Skender Morina respekt, i fort je njeri Agron Shehu, Senat për shëndetje i nderuar dhe shumë i respektuar me Zahir Agjia, po ashtu për shëndetje më të përzemër të për profesorin Sabahudin CENA respekt, faleminderit Senat. Përshëndetje edhe për ju, Zoti Shefqet Hoti mi mbrëma dhe përshëndetje me Zahir, përshëndetje stafit Rëtval pse, po ashtu përshëndes edhe Lamin në teknik, një përshëndetje e veçantë për profesor Sabahudin Cena, i dëshiroj shëndet e pleqëri të mirë. Profesor Sabahudin Cena është thesar kombëtar, hero i gjallë dhe intelektual i pashoq, shnet e jetë. Fahreddin Shehu, përshëndetje e përzemër të poeti dashtun, ai që Raovecin e ka ndërkomtarizu me poezinë e ti, unë prandaj them fatim ka përcjedh, sepse kam jetuar në kohën e Sabahudinit dje, Faredinit sot dhe nesër, ku e din sa do gëzojmë jetë. Faleminderit të gjithve që po na shkruani, profesor,
Kush u bë sebeb që edhe ti të bësh pjesë e UÇK-s ose në UÇK inkuadrimi yt? Si u përfshive? E, sebeb u përfshive, si u përfshive. Sebeb u bë gjyshja e profesor Bedrit Zyberit. Do më thënë, nona Bera Majdarit prej Drenovci, pa të vdek, a në Drenovci veç kishte ushtri. Në Ratkovci veç kishte ushtri. Kishte formacione standarde, stabile, të armatosura mirë, se Ratkovci ja ka pas njës ma herët, se ja hoti i me të natë të dyshen ka fillu më marrë me armatim. Drenovci, se me u ba fshat kazerm, gjdo shtëpi u shëndrua në kazerm, edhe unë, Shkova për nënën e Beramajdarit, dhe me thanë për gjyshen e Bedriut, me ju thanë të drejtë tash nuk është ferra, nuk ishe fort gusht për nënën e Beramajdarit, se gruje plak, edhe ashtu është dasht me vdek. Poveq, ushtri ka pas Drenovci, dojshë me pa ushtar të UÇK-s me uniformë, edhe kom pa, mas pari me uniformë, aty e kom pa bacën e Drenovcit që të bacën plak, se janë dy bacë, Baca i madhë dhe baca i vogël. Që t'i suf shërifin e kom pa me uniform, ganz, gelaj, të rej e tipit atlas, ka qenë e pastër të lara, më njerë, zinë si më njerë u dashurova në shikim të parë. Unë edhe me ratë për uniforma, s'ka dhe sot kom mbi 10 uniforma, ta manë muzeum. Edhe pas të panit që pas ngushlimeve që shpreja në familje Beramajdarit, të cilët i përshëndes të gjithë, se kam ngrën bukë këti shumë, më kanë kontaktu mici me disa eprorë të për mua eprorë të shtabit shtetëror, se shtabin e Drenovcit e konsideroheshim shtab privat, ja. Ata të naltit shtab shtetëror, shtabin e Kleçkës për shemë dhe konsideronim shtab shtetëror. Edhe bisedum, mora detyre me furnizu me logistikë mas pari, me furnizu me bateri për radiolidhje. Edhe e kuptoja unë se një 2-3 ditë do të blej bateri ditën e tretë, kalashin kra. Edhe ashtu ndodhi. Edhe u lidhe me ushtrinë shqiptarë të Kosovës, sigurisht me shpresë se mici veç ishte i kyqur në radhët e ushtrinë shqiptarë të Kosovës, Hoxha Ismetara veç ishte i kyqur, Amdimul Alija gjithashtu, po unë prisja një ditë që Toni do të vjenë prej Glogjani, ose prej Shqiponjën, se Toni e pa të braktisë Glogjanin pas luftimeve të datës 24 mars, edhe pa të ardhë në Shqiponjë, të Mirë Zeneli të Shqiponjës, të Agim Zeneli, komandanti madhë, Agim Bar Zeneli, edhe do të vjenë prej Shqiponjë, prej Jablanicës të dikushme, do të vjenë Drenovcë. Edhe Abdulla Bugari u bësë e bep, e mori jugën tim, do me thanë kerin tim, shkoj në shtabin e përgjithshëm, ka kontaktu me Recep Selimin, edhe me një letër të Recep Selimit, tonit, faktikisht edhe, ju dha vizë për me ju afru Rahovecit, Abdullaj e sole atë letër, toni e mici u bon bashk, në Shqipon ju u takuan, falë aktivitetit dhe printarisë Recep Selimit, a i bashkoj, edhe isë erdhën në Drenovcë. Me ardhën e tyre fillon edhe jetë ushtarake e luftëtarve të formacionit të Rahovecit, të batalionit të ardhëshëm të Rahovecit, i cili pas një dy jave, tri jave, një muaj gati bërin Drenovcë, u vendosë në shkollën fillore të Astarzubit. Prej shkollës fillore të Astarzubit u nisën dy grupet për armatosje, dalëndyshet 1 dhe dalëndyshet 2. Toni veç ishte në frekveton të kufirin. Kufiri ati i duke si stadioni, kur don të kalon të kufirin, ka qenë specialist për me thyje dhe me kalu kufirin pa atherë në kampë. Edhe erdhen, po, u armatosën këto dy grupet të dalëndyshëve, në grupin e parë kanë qenë 17 vetë, në grupin e dytë më merë mendje 11 vetë. Edhe prej shkollës fillore të Astarzupit, përparuam, avancuam, u vendosëm, dëshire e tonit ka qenë që shtabin të ngrehim, të ngrisim, të ndartojmë,
Ta është kronja Smaniqës. Kronja Smaniqës ose Smaniqës është të burim I lumit zhdrill, ka krua të bukur, kronja është I bukur, I ftoft, I pashtershëm, aty ka pas dëshirë mirë, por rruga që vjen prej Drenovci e që kalon në përligatinat e balve në Nqeli, ka qenë shumë e shkatruar për me lviz me vetura, pra ndaj edhe nuk ja vlen të barë që ranë, edhe u bartëm në pajatën e Fahreddin Vuqitërnës. Këta djemë të nga Raoveci, mas pari si nën hajda I vlaj tonit, I sen cena, luftetar, pastaj një mullalia, me ftere mullalia, ma merë mendje, ata nën përkujdesin e gzim Hamzës piktorit, e qelen e apën një bunar, në du luji, edhe kur në bëjshin për hajrë, shqyqyr që ju ka da luji, toni I korigjonte, bunarit, jo neve, neves në ka da luji, e la, edhe, Mas shumë të edhe në ka vizitu edhe në ka ndihmuar Daud Aradinaj, I cili sigurisht toni në ka pas shok të shpirtit, të idealit, të bashkëluftare, kratë djatë, të kratë shmaj, kata marsh. Edhe në ka qëndruar pranë, edhe me armatim, edhe me ndihma, edhe logistike, po edhe efektive. Edhe vendosëm në të ky kroni, të tash ku jam unë, dhe me thanë në lugun e Gjeraqinës, po në pajatat e Fahreddin Vuqitërnës. Mbanim pikët bri aksit rrugor dhe të rasët e Raovecit, plus majën e Shkodranit të tashëm, ose Vranstinën kotën 221, 222 me artët të kralit, a me lartësit mbitetare të tashme, me gjeodezi, kotën 760, ose majën e Shkodranit edhe e mbulonim me zjarë dhe të rasët e Raovecit. Dhe kështu u bërë ushtarë të mën I linjës, mirë po I kursyrë, privilegjuar pak. Ndo është I privilegjuar se dhe me kë shkollë kishë mësë shumë ti. Ndo është jo për atë, po edhe për moshë. Vetëm Jakub Krasniqi është ma I vjetër se une në radhë të u që kësë të tjerët kënë qenë ma tri. A Jakubi është dy generatë ma I vjetër se kemi qenë në shkollë. Po ndo është aty të kanë për pjesën e logistikës, do me dhe nësi organizator, projekte, gjithë. Ato skema... Po, edhe më kanë kursy. Do shta jo vetëm për atë, ta shë e spjeguen dhe te. Dhe sa ka qenë Gjelalaj dhe toni, dhe Seladin Mullëbazi Mici, urdhëri I tyri I prerë ka qenë profesor. Kur më zgjuj, kur më zdin front, veç ki një obligim. Nëse vdesim na në luft me në qitë në Selamet. Dhe me thanë me shkru për neve, kur gjo tjetër. Edhe unë veç shkru isha. Po, edhe kom qenë njaft njëri, për shambull, saj përket mirë bajtje sime. Njeri më ruante, tjetri më lante, toni bile shpesh, edhe robët më lante, të dytë kanë qenë të dëgjushëm, edhe më kanë dashtë të dytë, po edhe unë I kom dashtë bolë, edhe I dua, edhe sot. Më do këtë nuk, jo që nuk I kam darë prej familjes, ata mas pare nuk më kam darë me, se ata kanë qenë kompetent, unë u jam bashkuar atyre, jo ata mua. Edhe kemi përparuar deri të rasat e Raovecit, pastaj kur na shësos ma municioni, kemi lëtuar edhe njerë për Shqipëri, me datën 2 gusht pas thyrje se forcëve sërbe të ura e... Belajës, të ure Belajës në afër Rogovës, kemi kalu në Shqipëri, edhe jemi armatos, kemi pushu mjaftë, po janë stabilizu luftëtarët të cilët I kishin familjarë të vrarë, se në ofenzivën në luftimet e korikut, 86 avecion janë breshëru, prej te që së malë dhe dherit e gjemije kadirve, nuk ka 300 metra, në qëtë kolon janë breshëru 87 vetë. Leqë janë breshru, po edhe I kanë marrë me vete për mi përgadit mi umë diku, po nuk kanë gudzu, nuk I ka zonë, po I kanë lanë arkivolet mbi dhe rafsh një vjetë. Pas një viti, pas shërimit na I kemi varosur, jori varosur, varosur, sepse arkivolet kanë qenë mbi dhe. Ata I kanë përgadit për mi marrë diku me I umë, si të tjerët që I kanë umëbër. Edhe kemi vazhdu luftën, Po, deri me datën 6 nëndorë ata dy
bashkë me tre shok të shalës bajgorës. Tani, profesor, do doja pak më shumë të flasim pikrisht për atë se çfarë ka ndodhë në Rauvec, Muhamet Morina, respekt, Gazmendosa, respekt për profen, Gzim Spaiu, ndirë dhe respekt për ikonën e UQK-së, Sokol Morina, përshëndetje juve dhe për mysafyrin, a jeni në Dienisë deri në shpërbërjen e LKJ-së, të gjitha ta që kanë qenë sekretar të lidhjes komuniste në përdegët dhe në ndegët në tërë teritorin e Kosovës, janë bërë kryetar të LDK-s, gati të gjitha degët dhe në ndegëve të LDK-s. A mendoni se ka qenë ndryshe, faleminderit nëse më përgjigjeni, Sokol Morina, faleminderit, Urime Pavarësia e Kosovës, e profën e përcjellët shneta në të ardhmen, Florim Hoxha, faleminderit shumë. Profesorin tim më ka marrë madhi për të dhe i përshëndes besniku nga Hamburgu, Gjigji, shoki i profës dhe Urime Pavarësia e Kosovës. Faleminderit shumë Beni, përndryshe Beni Sokoli, përshëndetje për zemër për gjithë familjen Andej, përshëndetje dhe Urime 13 vjet shtetësi, respekt për Sabahudin Cenën Arben Gashi, faleminderit shumë, respekt edhe juve gjithashtu. Ishte mos koordinimi i UQK-s, apo ju nuk ishit të pregaditur, ose ishit pak më shumë egoist për ta marrë të tërë Rauvecin dhe ndodhi ajo që ndodhi? Jo, shifrim, lufta i ka ligjit e vetë. Kjo pytje e parë që pa të drejtuar këtë zotri, qka ndodhi me sekretarët e dikushëm të lidhjes komuniste, a kalu në lidhjën e LDK? Jo, a i tha të gjithë ata të lidhjes komuniste janë bërë pas taj? Po, janë bërë, po LDK ja u bëj një ambar i madhë, i zuni kretë, edhe s'ka pas kush që së himë së ndej në LDK, prej LKJ-s, prej LSPP-s, prej i mblodhi, jaz i madhë u bëj, po, si ishte parti, ishte lëvizje gjithë koptare dhe, në regullë, sepse shë edhe në LKJ, dikush ka pasë në katë matë mëdha, dikush matë vogle, por esat me kulli njeri, po jetu ju në maj masë, atë koha luftë, shëronë varët, gjdo ditë, dhe pas do luftë të linë një kohë e re, pra ndaj, njeri ju duhet të ketë trurin e përtrirë, nëse jo të rritë, me urinu, nuk mundemi, mu përtri mundemi. E tash, a ishte ambicje e jonë për me marrë Rauvecin. Ambicje s'ka qenë veç, është dasht me marrë, se ne jetonim në male, shkijet jetonim në qytet, e pse na me jetu në për male. Kur ne kishim forcë, po ushtrije shqiptare Kosovës, e dëshmoj se mund të luftohet edhe në qytet. Zonë operative rafshet të duke gjirit veç kishte një betej në Deçan. Nuk jemi na bashkë parë që e kemi njës luftën në qytet. Po, për shambull ti qytetarët e Kosovës kënë pa frontet e Lumbardit, frontet e Dashinocit, frontet të Isniqit, të Përpaçanit. Isniqit nuk është të 500 km largë Deçanit. Edhe të herë Isniqi ka qenë gati i bashkuar, i ndante vetëm ure e demës, pra ndaj e jo konsideruat luft në qytet, edhe për Rauvecin, ushtria qërimtare Kosovës, përkacisht batalioni i tonit, është vetëm një gabim se tonin nuk ka qenë aty, nuk ka qenë në Rauvec. Edhe ushtria ka avancuar deri të rasët, prej rasëve të Rauvecit, pastaj në formë zhigjete, ka ardhë deri të shpërdarje ushtarve. Disa kanë ardhë ka vori i babagushit, kanë depërtu në qendrë qytetit. Disa kanë ardhë ka lejthishtat, leshqicat e dikushme, kanë depërtu në qytetit. Disa kanë ardhë ka ambulanta dhe në qytetit. E kështu, nuk ka ndo një ligjë do të hynët në kaq ora, do të qëndrot, kaq ora do të merë të Rauveci, për kaq ora e tjera e tjera. Ma optimizëm është dasht me dhonë, piktorin në jepteve dhe në ushqente me optimizëm, a për me i shpëtu qytetarët e Rauvecit gjatë tërheqjes e populatës civile, i ka shpëtuar mjafta e prori lartë Agim Qela, sot eroj kombit, edhe komandant për tërheqjen e populatës civile nga Rauveci në drejtim të Zatriqit, në drejtim të Drenovcit, të Zatriqit në Përozdol, në drejtim të Carëvranës, të Turjakës, apo në drejtim të gjitha këtyre lugjeve që unë në shkrimi po i quaj lugjet e shpëtimit,
Këtu ku jemi na, kjo lagje ka shpëtuar në përmes Staramicës, do me thanë lugu të klysyrës, kështu quat, apo të grykës, lagje që kufizohet me këtë, do me thanë me këtë pjesën, këtu lagjen ortodokse, ka shpëtuar përmes arëve të fazlijës, ashtë prap një toponim, një rrug, një dhijare, rrug këmësore që del në Shkoz, një edhe në Ostërzub. Kjo lagja tjetër ka shpëtuar po përmes rasave të Raovecit, ajo lagje po është ka, tash ka nër ambulantë, ajo ka shpëtuar ka Remniku në përmes kronit e Asmaniks, e kështu, këto i komandon, i ka pas komanduar a Gimçele qysh në start, qysh në ardhin në Raovec, po edhe ka vdek duke mundësuar tërheqjen e popullatës civile sa ma shumë nga Raoveci me dalë në fshatrat fshinje, do me thanë në Malishevë ma shkurt, atje me njeru dhe me lu drejtoria civile, po, e pa tonë dhe me lu profesor Ilmi Demiri, Femi Hoxha, Jaja Shehu, Gjemelia, që shtu një grup, unë nuk kam qenë, unë isha ushtarak, ma di isha ushtarak e prorë, edhe, po, i këtë furnizu mirë qytetarët të Raovecit të cilët u gjetën në Malishevë. Se s'ishte ambicja jonë, se mas pak të 5-6 kufoma, shkijet i bënë në afër nesh. Për shambull, analizone ju kronikën e qytetit Raovecit. Me 19 maj, me 19 maj, po, u vra i Merdelije. Buj ki pasherë, kujti ka bo dame i Merdelije në jetën e vetë. U vra, po, aksionin e ka komandu Milan Shqipka, a e ka urdhnu Bogusav Shorić. Aju është i vrarë, da e i merë ose i Merdelije, është i vrarë afër oborit të Bedreddin Shehut, kryetarit të atërshën të LDK-s, edhe fermës Parnas të Sabahudin CENA-s. Unë garantoj, edhe Bedreddin e përshëndes kudo që ta është, ata e kanë vrarë i merën duke kujtuar se ose është Bedreddin ose janë unë. Se nuk kanë pas arsye me vraj me erën një, e pastaj me lërgu kufomen prej oborit tim, oborit të minifermës Parnas, me qunë në shtëpin e Ahmet Raba, sot vlaznet Morina e ka në ty rezidencen. Kjo është kufoma e parë. 2-3 ditë para saj, shkijet vetë kanë bo ndeshje, kanë vdek 5 doktorë, janë rast në një shleper në një kamion. Unë vetëm jam dëshmitarë dhe i kom zjerë, ma unë s'kom dita janë sërba, janë shqiptarë. Unë i kom zjerë si kufoma, kom dimu mjaftë, edhe ata këndeshi kumë trafiku ka qenë. Pasaj, 6 kufoma tjera, janë këto kufoma që ata i bishin, i gjujshin të rasët e Raovecit me prëllu fesatë. Unë prisja, se dikush prej shkive që kanë autoritet të madhë, që janë të respektuar, do të vinë me i marë. O dhe shqiptarët, nëse janë shqiptarë, leti marën, nëse janë sërbë, leti marën. Ata nuk vinin, vinë të policia. Me ardhin e policisë, fillon lufta, sepse na armët nuk i kemi ble për gjahë, për gjahë i kemi tashë, me lejë, kush i ka, ose pa lejë. Pa tjetër. Kemi edhe shumë tema mi prej, Karben Gashi keni qenë dhe jeni ikon e UQK-s, Fehmi Durguti përshëndetje, Moris falemderit, urime dita pavarësis, ju përshëndetë se Bajdin Cena dhe ty me Zahir Shaban Bytyqi, Fehmi Durguti një pyetje për profën, kush e mori vendimin për luftën në Raovec, i kujtoj shumir ato takime që kishim bashk me profën Arben Gashi, Nuri Bugari thot e përshëndetë, Ajkën e dijes në qytetin e Raovecit, njeriu i cili është i vetmi, i cili fletë dhe shkruan për ata që gjakun flijuan për këtë ditë që e jetojmë sot. Gëzuar shqiptar 13 vite pavarësi. Nuri Bugari, falemderit shumë. Përshëndetje edhe për motrën Altën edhe për gjithë familjen Bugari këtu e atje dëshmorit të kombit edhe shoku të ngusht të profesorit. Sokol Morina, pyetje tjetër kam, sepse e that vetë se toni pas ka marrë viz prej Recep Selimit me ju afru Raovecit. A mund të na shpjegoni si ka mundësi që ka ndodhur kjo të na thjelloni pak se nuk kuptuam faleminderit. Asman Hoti, urime dita e pavarësis.
Merita Neziri, ajde, përshëndetje për profesorin e shumë respekt e si gjithmonë, faleminderit shumë, respekt profesor Arben Hajda, faleminderit, jeni të shumë që po na shkruani, por unë mundohem pak atje e pak atje. Kishte edhe disa pyetje këtu? Po sa i përket të ti të parit, po, kush pruni vendim, po në luft nuk ka vendime, lufta nuk është parti politike me pru vendime, më statute, lufta ka ligjet e vetë, nuk parashikohen, po, edhe është hi kështu si e spjegova unë, do me thanë, kemi ardhej të rasat të rovecit, ma sëndej ushtarët se cili janë shpëndarë në përshtëpit e vete, edhe këj departim është kurorzua me rënin heroikit Abdulla Bugarit në lagjën që sot mba në emrin Abdulla Bugarit, përshëndes edhe unë familjen e ti. Kjo pyetje e dytë ishte, pse Recep Selimi nuk i ka dhënë? Jo, e ka marrë, do me thanë toni. Mici ka qenë ushtari Drenicës, me Recep Selimin me Sokol Bashotën me. Toni ka qenë ushtari Ramushit. Recep Selimi ka propozuar që të bashkohen, jo leje, kur për leje, të bashkohen edhe i ka bashkuar të dytë, edhe kanë ardhur deri në Drenovës. Për ndryshe, ka qenë i barabartë, Regja ka qenë i barabartë me neve, edhe ka qenë shok i ngushtë i Tonit. Sidomos, i Tonit, i La Ibrahimajt, të ata janë ushtarë të celuleve pak ma të vjetërës e sa ne. A përsa përket vendimeve, vendimet i bjen komandante ose zëvendësi i ti, zëvendësi i Tonit në këtë rast, gjatë betesë Rahovecit, ka qenë Gzim Hamza Piktori, zëvendësi i parë, edhe a ka pruaj ndo një vendimat, si ka pru në s'kom qenë antar i shtabit edhe veç e di që është dasht me hi në Rahovec, ose pse ishte i mbushur me përforcime dhe freskime që kishin ardhur nga Serbia. Pa. Krye redaktori ynë, Qerim Kryeziu, përshëndetje profesor Cena dhe juve Moris, si krua i fjalës së mirë e shprehjes së bukur që jeni profesor Cena të kërkoj një metaforë të qastit që sublimon dashurin tuaj për Rahovecin tuaj. Mos mbesh me të kajtë Rahovecin, ku dush më mirë. E ke elaboruar edhe këtë gjë dhe në mënyrë më të mirë të mundshme. Edhe vjen ajo kohë, do më thënë, kur qlirohet Rahoveci dhe ti i bashkohesh PDK-s. Jo, mas pari, nuk i këmë bashku unë, ja, pa anë, s'ka gajle. Në fjidimet? Jo, letë mbetet kështu. Unë, mas pari, u formu partije progresit në duket, progresit demokratik. E ka pas themelu masarë vërqitërnë me atë gani mulla bazin e ndjerë. Ganeksin, pa. Ganeksin edhe me profesor Muhammed Rugovën. Mua më thyrën, mu bo antarë dhe unë u bo në antarë, kur gjo lidhje, po ba, qka formohaj në Rahovec, unë jam antarë, i që to nuk e më hoj. Edhe ndajten që të partin e progresit, po vesh pëstaj, kur vendosën me ndru prej progresit me kalu në PDK, po me ndru, me transformu faktikisht, i smetarëm ka angazhu, po, dhe së jam mi penduar, kur gja, ka qenë kohaj atilë, nuk më paru në andër që do të shpërndan, për shembol, pjestarët e ishë ushtri shqiptarët, tani u bo ishë ushtri shqiptarët Kosovës në kaqë shumë parti, ka qenë interesit huive, mi shpartalu shqiptarët, me bo sama shumë parti, edhe mas me mujtë me saju një unitet. Edhe unë këm i jam bashkuar, sigurisht për dëkës nuk jam të meluës, po, unë e këm gjetë në parti, Ashimin Jakupin, që ta kryesin e PDK-s, po, kam qenë edhe kryetarë, një mandat të dy, kom arru vëlla, po mdo këtë dy mandatë. Dy të mira. Po, edhe, kom qenë kandidat për kryetarë komune, po, nuk fitova dhe, po, të rridhnime s'ka, s'fiton, të rriqesh nga politika. Edhe, jam të rrequr, e tash, apo më pëlqejmë këto levizjet që pëndodhin, për shambull, një pytje ishte, si e kam prit fitoren e Albinit, po shumë normali, pse, që ka të keqe. Kjo është një tem të cilën pak më vonë, sepse dua në mënyrë kronologjike që me eksi. Edhe mbeta në PDK, pastaj, a elshova PDK, jo, qysh, nuk elshova, unë nuk e kam moshën me shetit prej partijë në partijë. Unë kam hi e ty, pa të kanë mundet me shu Ashim Thaqi, mundet Kadri Veseli, kur dojnë në të lëshojnë. Mundet edhe këj Enver Hoxhaj,
Sabahudin CENA, shansa teorike nuk ka. Du me dek, kur të m'vjen me vdek, vdesja, ma 50 parti du me ndruhune, a pranova në fillim që ishe në LKE, dole në LDK, prej LDK-s në progres, prej progresit në PDK, deri kur, po mbohen 7-8 parti, 7-8 burra me ndruhen, ajo grua devalvohet, e leje ma unë. Opa, m'falni. Edhe, në këtë rafsh, pra në këtë aspekt, këtë fitore e marë si shumë normale, Po, edhe I dëshiroj sukses çdo fituesi, është fitu me vota, vota është njësia më e shenjtë për matjen e vlerës. E tash, a mundet me ndejt karshi, me ndejt karshi premtimeve të fushatës, ajo, me ju thanë të vërtetën për hirtë të spektatorëve dhe për hirtë tuajnë dhe stafit, s'kom qenë shumë I kyqur në këtë fushatë se jam frigu prej Covidit. Ma di edhe në tubime përkujtimore, prej 13 marsit, unë jem të reqë në izolim, ju betohem se sot është dita e parë që kam dalë që që një kështu, për ndryshe jem friguar shumë, sepse s'ka kush me më kujdes, nuk I kam unë gjërat materialisht, nuk jam aq I stacionuar edhe I pajisur në mënyrë që po të mas gjasë mundja një muaj, që do të bajon kush do të kujdeset për mua, ndaj jam kujdeset për vete, mos mu infektu, me te I kalu edhe unë këtë pandemi, si të gjithë të tjerët, me maske, pa maske, ku e kalup nevoja, kam shku, jam munduar familjet e dëshmorëve, me ndajt gati, me përshëndetje, me urime, me shkrime, nuk jam dal prej 13 marsit për gjithë do të dëshmorë, duke përkujtuar, e duke qarë halin me familjarët e ti. Mirë po keni qenë aktiv në Facebook, dëmëdhen atë nuk e keni ndaluar asë një. Facebook, unë jam shumë aktiv. Nuk lejoj asë një grim e njarive të UQK-së me kalu heshtë të zi. Dëshiroj me përkujtu të gjithë. Dëshiroj me derdhë nga një pik lot të krenaris për shdo njerin. I lutëm Zotit që ti kenë shpirtët në parajs, sepse ata e kanë baruar punën e vetë. S'kemi nevoj na mu lutë për ta. Ta e kanë dere në gjenetit, e kanë qelë me shkelma, se kanë bo vend. Na duhet mu lutë për vetit, me narë fundi I mirë. Do kapim një tem tjetër, mirë po për shqiptarët e mi të dashur, si gjithmonë unë u abëj nga një dhuratë, është një krijim I profës, që të pak të nune e kam pëlqyër shumë, më ka shku mendje. Më ka shku mendje, mu kandidu e me shku në atë parlament, ngusht raoveci që s'kam lidje, biledi shumë me shqit mend. Zgjedje e zgjidje, inga troji, jam I dishëm absolutikisht me statut, më mjafton veç me qugisht. Ma kanë japur votën ma hadha se kom japë shumë për Kosovë, ndoshta qysh në fëmini e kombo alamet shkollë. Kombo shkolla se jo ma hi, shkat kjo thomë është sa hi fakulteti në Prishtinë doktoratën Malajzi. Shumë diploma I kam në mure e kumdru veç 5 parti du me japë me krejta katin mu bashku me nonë në Shqipni. Folshmi, knojshmi, e studjojshmi, kemi japur ide e shkollë, ta shqyqyr me erdi rendi edhe unë me tjerur hollë. Kam programin që kush se ka me qitë poplin selamet, vetë sa të ulem në kuvend Kosovës, ta marë gradën debutet. Nuk ja di unë hadhin vetit, por kjo fares më prish pun, kusht ma prish tymin e duhanit, ja boj rafsh me goj atë hund. Nuk e kam lexuar gabim, po është një ironizim, është një parodi që në gjuhën popullor që të themi në atë dialektin, apo jo të folme në shtëpi tona. Po kjo është su, zhanri I parodi se ka këtë qëllim. E qartë, jo rastësisht këto e ndava, pikrish sepse kam përshtypjen që shteti I Kosovës për kaq vite pak, do me thënë nga qlirimi, e më pas 13 vite pas pavarësis, 5 palë zgjedjet dhe asë një mandat 4 vjeqar I kryer deri në përfundim. Qfar ka ndodhë? Pse? Është egoja personale, mos ta përdori fjallën, pasurimi dhe tanake, jo popu dhe jo shteti, qfar nuk ka shkuar?
Po, të parodia kështu. Aty në thonjza, leksuesit e kanë të shkruar në thonjza, për arsye se do t'i spjegoj dy gjëra. Pjesa dërmuese e opinionistëve, analistëve, edhe akademikëve përdorin trajtën ndaj folin absolutikisht, që është turp për ta. Pjesa dërmuese e mësuesve edhe mësuesve përdorin fjalën trajtën fëmiju në vend të fëmija, që është turp. Të mos flas për trajtët që i keni ma poshtë, kënojshmi, lujshmi, vazhdojshmi. Unë flas një gjuhë shqipe që ma merë mendja i takon të një kësaj të folme, por në ekranet televizive, unë duhet flas mirë, bukur, pastër dhe pa gabime. Për arsye se është publik, është mjet publik. Edhe duhesh me matë fjalën. Kënojshmi, lujshmi, vazhdojshmi, janë trajtët e së folmeve lokale shumë ma të prishurës e sa e folmi e Rahovecit. Pastaj, kështu e ka qëllimin, parodizimi i këngës popullore më ka shku mendja me Ufeju. Unë kam parodizu Kadaren e Alies Lanin e pastaj e keni një parodit të fan Nolit. Kam parodizu Nolin, sidomos Mojsiun në mal. Po, tash, kusha bektesh e merë vesh, kështu të populli. I re të panit a i shka vesh. Tek jetë shkurtësia e mandateve. Po, shifni, në interes të dikujt shkon kjo. Në malësi veriore, po dhe në malësi jugore, ndoshtë të thonë, osle zoti, osle dreqi. Unë s'po thonë që si e ka thonë ai Raman Mori në një dreqë, po osle zoti, osle dreqi. Njeni diçka është, ndër mjetënesh, asaj përket lakmive, janë pasuru edhe njerës që s'janë ishë asë në parlament, asë u dhe ishtë partive. Kërejt për i kapim emrat që ne për i dim. Po jo, këti fare që emrat të pa njohur për opinionin, po janë shumë matë të pasur. A i kujtohet njuve tipi shtëpive për shemull qoftë në Rahovec, qoftë në Përfshatra. Kanë dominu shtëpit e tipit autobus. Dhe me thanë zomat 4x4, a i të analizone sotë. Ku ke dalime arkitekturale ndërmjet fshatit edhe qytetit? Ka lullzuar për këto 20 vjetë, se tash duhet me, sendet, gjërat duhet parë kështu. Me, edhe me në diakroni, jo vesh në sinkroni. Nëse shqyqojmë gjendjen, që automjete kishim para 20 vjetë, që shtëpi kishim para 20 vjetë, që teknik bujqësore kishim para 20 vjetë, Goldona ka pas vetëm firma Agjia, edhe unë e këm pas në derin, atër Agjicufën edhe Agjida jetin, i këm taku në Venedik, duke furnizuar me nga 2-3 kushinetat të traktorëve. Shifni sot vetëm sa traktori është në Kosovë. Dhe me thanë, ne s'duhet me kultivu pa knashësi, mos knashësi, se si jemi keqë. Unë nuk jam emisar i rahjes e një tupani për me i maru qef, kërkujtë. Por, kur po e krahasoj fëmirin time, rinin time, edhe gjendjen e tërshme, edhe gjendjen e sotme, jemi për para. E tash, pse s'po e zgjat asë një qeveris mundet me përfundu mandatin deri në fund? Po, sash nuk e di një dresht. Profesor, kur po e thu, s'jemi keq, për 13 vite shteti pavarur, a ka mujtë mu bo ma shumë? Po, nuk ka mundur, po elaborojmë shkurt, po përpichem. Tash, edhe një përshëndetje e për zemërt mërgintarve tanë diasporës. Mos heroni se që kjo diaspor, po në manë që 40 vjetë bërë në ka qitë shkau prej pune. Të dhe të njëshën kënë ismi ju qitë prej pune, prej arsimit. Të dhe të njëshën dhe 2020 logaritnin kompjuter sa vjetë po bajnë. Prej të dhe të njëshës që kjo diaspora për në manë, anë mo prej 90-shës. Remitenca, si i thonë ekonomistët të dinë, me najmarë në për bankat remitencat vjetore, o 5 dërzhava kanë mujtë me majtë edhe për imbajnë, sepse se cilje kemi këtë diken, anë që se kam unë kërkend jashtë, po kam do një mikë, do një shokë e cili më ndimonë. Pra ndaj, ka mujtë mu bo pak ma mirë, po jemi të shterë romikë, jemi të qethur,
50 vjet nga që prej 90-shës deri te 2000-sha kemi 10 vjet. 30 vjet aktive për të mbanë ty kushëriri yt, të zaku yt. E, po s'ka marrë dhaj për vete. Bile mesazhi im është kështu. Ndërmjet vete këtu keni çka keni, kusurituni mundeni ose mundeni. A me mërgimtar, o amane ju qoftë, o kujdes sa ma shumë ndaj pareve, ndaj obligimeve që kemi për ta, për arsye se. Edhe atje në Gjermani rrogët merë njerën muaj. Vlau i ju i duhet me unë gjitë në nërtesë në katin e 8 ose 9, me punu prej orës 7 në mëngjes deri në orën 5. Nëse i shpenzon parat ose ti ka qu ty në shtëpi për mu gjimë, mu arnu, a i duhet me marë foshlus se rrogët thash nuk jipin me javë, jipin njerën muajt, plus jetë në rezikë bre. A merë në Ravecin si qytetë, bashkë me Rethinën. Të kisha ditë që do të kemi pyetje të këtilla, kisha marrë statistikën që sa veta po na vdesin në mërgim, po u bënëm lombe, u bënëm kërshë, sa invalidi në mbet. Prandaj, nuk ka mundur ma shumë, kush do që ka pritur se do të bëhet ma shumë, a regullat me mendu për të mirën shumë në regullë, por duhet me pas parasyshe dhe këtë faktor, se jemi amortizu, jemi konsumu, një ata që krauin i djatë, është ma i lodhur, sepse a i gërbetqarit është nuk i ka, nëse i ka pas 22 vjetë, kur ka dalë në gërbet, a i tash si ka 18 vjetë, asë 17, a i tash i ka 60, 65, pra ndaj është i lodhur, i kemi lodhur dhe vetën edhe ata. Pa, mirë po, dhe më thënë, kur po flasim për këtë amortizimi, mos vadh elita politike, apo të themi leadershipi politiki Kosovës, jo që nuk ka dasht, po nga që unë gjithmonë e them, dhe kjo është vetë mendimi imi personal, nuk është mendimi Alpces, nga që nana Europë nuk është e drejt me të gjithë. Dhe tani e dëshmoj me krerët e UQK-s, të cilët dhe më thënë i arestoj dhe gjithë e dim pse dhe për qëfar arsujen, ndërko që edhe ju keni patur një ftesë që me 14 janar të 2019 të shkoni në një bised informative apo në një intervist. Pikrisht për këtë pjesë duhet të të pysë, 13 vite pas, shteti i Kosovës, sepse kemi rastin e Mitrovicës që nuk e dim, a është e Jona, apo është e Sërbisë, apo është zonë neutrale si Republika Sërpska, dhe më thënë Banjalu Kandej. Dhe më thënë, ka shumë tema të cilë, dialogu Sërbi-Kosovë endë është i pa qartë, shkëmbim teritorësh endë në angth po flemë, ha, qëfar do të ndodhë, kush do tjetë shkëmbimi apo nuk do tjeni. Në këtë aspekt, mendimi ju, sepse jeni edhe njohës shumë i miri politikës. Ja, Mitrovica është e pa diskutushme, Mitrovica është Shqiptare, është e Kosovës, po edhe mu që krejt Evropa, nëse pas ka shkryr Zoti mu faru me ka krejt, ndryshon diçka, po jo, Mitrovica, bilim po mbija keq kur po thojnë Mitrovica e veriut, Mitrovica me qare e veriut e ju. Po pra, për këtë po flasë. Mitrovica është ajo e pikë, gjenin folklor dikun ku përdoret, edhe në histori ku përdoret termi Mitrovica, toponimi Mitrovica e veriut. Kënga ma e popularizuar është Mitrovica rehiteli, as në të veriut, as në të jugut. Pra ndaj, këto pejorative janë të shtuar e ma vonë. E tash, a janë fajtor udhëheqësit politik? Jo, fajtore është Evropa. Se në Ravec, në të folme në Ravecit, kur thonë, dikush ja kam prej brinat. E tash, Evropa me këto sjelje të kove të fundit jo prej startit, prej në nëshkrimit marveshjes Kumanovës, pak si shumë, ja kam prej brinat Sërbis. Ata po i ledha tonë neve po në dënon. E ka të prume ledha timet, ashtë dash një dit me jo të rupume, i thonë, shifnim, Ujman e Mitrovic janë brenda kufive etnik të kësaj që quat Kosovë, a gjëra tjera, ku jemi na fajtor? Për asë kund nuk janë fajtor, për mundësim atë e për nuk kishim. E tash, sa i përket Hagës,
Ju bollë mire pas keni mbajt në mend, 14 janari pas pa, ka qenë. Pa tjetër, 14 janar, kur jam intervistu. Diku 10 orë është realizua jo po, interviste juaj. Po, shifni, tash, si shumë u bon, rrët 270 të ftuar, unë di që kur jam ftuar unë, para me e kanë qenë edhe një 3-4, ndoshta, ja, 5, jo. Edhe uftova dhe shkova ola me ko gjak krenari, pa dhe tash me në thirë shkoj. Po, sepse duhet, jo që duhet me mbrojt luftën. Lufta jonë është lufte drejtë, është lufte pastërt. Luftën tonë, luftën e ushtrishin tartë Kosovës, e kanë fliqë vetë shkijet. Është dash me luftu me neve, balë për balë, për shka me vratë civil, për shka me vratë gra e fmi. Unë e kam spjeguar edhe në një ligjerat, po edhe në një emision. Ka qenë luft shumë e ndershme, luft shumë e mirë, bete luft e Trojes. Po Akili kur e vrau Agamenone, shka ju desh me e të rejsh ku fomë në zvarë. A e ke vra, po. Jepi au familjes e të varosin me ndërime, se është luftar. Qka tu desh të zvarisë, është të a e quatë sadizëm ushtarak. Po, ajde e ke të rejsh, ke bërë qef me ku fomë në Akilit. Po që të desh me prit qartë shumë lutje të priamit plak, si prind, si babi, aki e këtorit, me ardhë me të lutë me jadhan Kufomën. Kufoma i dorëzohet familjes, pavarësisht ku në cilin front është vra luftari, a i duhet të pushojë në mënyrë të qetë, në mënyrë dinjitoze, të vëroset në mënyrë dinjitoze. Merë në lecone i lautën e malësisë, se shifni se kemi zhvilluar luftë dhe me malëziesit. Mirë po. A mos me ju recitu se së është kjo orë letrare. Pa dhe gjoma i qaragore, kemi bese, kemi nore, disa dite, disa ore, sa të ishtim deknit nërvore. Ju në antë ju i në antë tonë, si të parë që e kënë pas zakonë. E jo kështu në këtë mënyrë, ku ke pati mi djekë gjitha të Kufoma? Mirë që e potenzuat, kur është luftë e drejtë, unë vetë kam qenë, do më thënë, pjesë e ish armatës Jugoslave, e kam prekur atë pjesën e luftës, po që dikush nga Kroatët, ushtria Jugoslavis, ja ka dhenë Kufomën, e ka marë Kufomën, do më thënë, kur aji ka mbetur të themin në luftë. Agim Isma, falemderit shumë, Gjelal Ondozi, respekt profesor Jakub Regja, respekt profesor Hysen Berisha, urim e dita e pavarësisë Kosovës, profës dhe gjithë dëgjuesve, profës i njohës i mirë i folkloristikës, i u dha rasti të bëhet edhe njohës i politikës, është shumë i sinqert, ju lumt. Hysen Berisha, falemderit Bacicen, përshëndetje me Zahir bashkë me doktor Sabahudin Cena, i lumt, e murla Linda Zlanoga. Profesor Sabahudin Cena, qka ka mi thonë Valon Syles që përnashan për edhe disa gazetar me respekt shoki babës Shaban. Faleminderit, Shaban, e përshëndesim profesor Sabahudin Cenën, përmburem me atë që e kemi me respekt Adri Bugari, faleminderit Adri, përshëndetje për zotin Cena dhe moderatorin i Bish Nimanej, faleminderit shumë zotin Nimanej. Që mi bo valonit të, që përnashanë... Valon Syles, mirë, unë për valonit... Jo, jo, në regull, po sinqerisht edhe nuk e kom dëgju në njerë, unë zdi ku e kanë ma, nuk ata që... Mirë, Valon Syles është një pseudo-gazetar, unë nuk dua këto temat... Historian është me profesione, di e ma... Si do shoft, i cili, dhe më dhenë, ka etiketuar mërgatën me terminologjin ose me termatën... Jo, ma shfarë, në regull, jo, në shumë, a, kë gabu randë. Unë e ju folë 15 minutë, nëse i ke pare, borgjë, vlau tantë, ku i shis tantë që jeton Kosovë, këthej, mos ja këthej kur, se i ka qështu si ti, a nëse ja kendo një gyrbeqari, o, këthej e aman se Zoti ka me dënu, se njerë në mujtë po marin roga ata, paret e tyre janë paret e hithëta, njerë valon syler që si adin vlefta, nëse nuk ja din. Mirë, Valoni mund tjetë i sponsoruar nga dikush që fatë dhe ju vetë të përqoj apo hasmëri. Mosaroni të kompenzohemi këtu, sepse edhe koha nuk nga premton. Unë mas pare jam gurbeqari Shtotgardit, unë kam jetu me Naimin, Nasim Aradinajn, Bardosh Isuf Gërvalën, në Horajm, në Eznezirin, në Horajm edhe në Ludvizburg. I kam hongër 2 vite, kam punuar në glajzë në shinët të trenit. Pastaj 4 vjetë të kam hangër në Zvicër, gurbeqar, kam rëzuar Lisa.
nëse kërkush nuk ja din vlefën kurbetit, un po. Vetëm theksone, shqiptone fjalën kurbet, si me grimë thonjë. Fjala vet fjala është e rëndë. Është e rëndë. Për ta parë efektin fonologjik, merrni dy fjalë, puthje edhe vdekje. Të dyjet përfundojnë me je. Të dyjet kanë ritëm, kanë puthje, vdekje. Poveç kur e shqiptoni fjalën puthje, ju vjen diçka nxehtë. Kur e shqiptoni fjalën vdekje, diçka e ftoftë ju rrjedh prej qafës e deri te rrypi. Vdekje është ajo. Valoni ka gabuar rënd, edhe pse ai din punë të vetë, por nuk është mirë. Bile duhet me nderu edhe ma tepër. Ti babëndin e një garant, Abedin Dulën, ka qenë një nga pleqë që... Kumbarë. Unë kur nuk i arroj fjalet e ti, emisioni më, të themi, më i madhë ose më i rëndë në këtë dynja që e kemi është të mbetësh njeri. Për kundër faktit, profesor, doktore, nuk e di magjister, por njeri. Kështu që unë nuk do shpërdoroja minutat e mija që kam për temat me i prekë. Zgjedhjet janë kry, Europa po përshëndet elektoratin e Kosovës në mënyrë më demokratike të mundshme, janë realizuar, popullja e ka dhënë verdiktin e vetë, lëvizja vetëvendosje bindshëm, fiton këto zgjedhje në bashkëpunim ose në koalicion me Zojën Vjosa Osmani. Pyetja ime është, a ka kapacitet lëvizja vetëvendosje me i përmbush gjithë ato pritshmëri që ky popull po pret, nuk dua të them 21 vjet pas pavarësisë, po 13 vite pas pavarësisë. Pas lirimit, se kërkush, i përziva kërkush si ka përmbush. Ai nëse nuk i përmbush studentët. A do të jetë lehtë? Do të thënë misioni si misioni. Studentët që del në provime ai tenton dhe lufton me marr 10, që grupin tjetër studentëve që andron bile 1.6 me marr dhe me ec. Ai që merr 10, ai është ekstra student ideal, edhe në rregull është, ai e ka vedijen e formuar në atë mënyrë është i përgatitur që ai më marr 10. Po edhe nëse nuk merr 10, merr 9. Nëse si përmbush 100% të obligimeve të ofruara në gjatë fushatës, po 80% me imbush, mirë është, edhe 70% bol mirë është. Atë deri në fundë, 100%, ja, zërëti pejgamerin me zbrit nuk mundet, sepse jemi shteti lodhur. Unë edhe njerë po e potencoj që 50 vjetë ti po jeton me, ti edhe unë po jetoj me këfshatët të huaja. Jemi shterë, andaj e ka shumë vështirë, por budalë nuk është, ka kry fakultetin, meret me politikë, barabar me gjithë të tjerët, pse pa e Albini ka qenë, me qëtë gërniturën e bujarit, profesor bujarit, po, Dugollit e që ajo gërniturë, Milazim Mavre, e që ta unë ata i kom gjithë në sigurisht në demonstrata dhe i kam njofë për mes demonstratave, edhe jam optimist, dash zoti që edhe Evropët të kthehet pak ma mbarë, se Evropa gjithë që shtu për në bënë, fishtë nuk u konë budalë që ju ka drejtu ashtu dikur Evropës. Po, ta plasë delin e balit që na, kur po i studiojmë të gjithë ngjarjet që janë manifestuar me këtë kombin tonë deri te Versaja, alla të hidhet një mendja të turbulohet edhe koka të rëtullohet. Ku bashkë të ne pëthejet gjdo stupës, gjdo kunqë, edhe u bënë trojet etnike, lëkura shqarthi. Nuk e di sa keni një uri ju edhe spektatorët për shqarthin. Si të duash rjepe, a i prapë për të kurët, për mblidhet lëkura e ti. Edhe Kosova u bolë kur shqarthi, për kur të këqyrish edhe në jug në Shqipëri, me grekët edhe atje ko gjallë kur shqarthi. Por me betë kështu që shjemi, po me pritë për Evropës, po, por edhe na me qenë në gjendje ka dishmërije, se me qelësit ma shumë, se luftin shala ma kurën e kurës jo.
Kryeredaktori Qerim Kryeziu, përndryshe edhe prezantuesi Kultura në Alpë së E, thot të kërkoj një metaforë të qastit që sublimon dashurin tuaj për Raovecin tuaj. Edhe ti, ashtu si unë, lokalist, ke le, ke jetu edhe ke metë në Raovec, men se me qenë në për katedrët e Berlinit, e Parisit, e nuk e di, Londres, e New Yorkut. Kështu më ka pa thonë Recepqosje dikur. Dash me vra Sabahudin Cenën, i që prej Raovecit. Dhe ti kalon rrasat e Raovecit edhe vdes. Unë jam imësuar këtu edhe të që me bo. Ashtë i kanë shumë si qytet, ashtë. Unë Shqipërin e njofë ma mirë se taksistët të Shqipërisë, unë edhe familje ime. Por, sa herë më merë mali me pa kretë Raovecin, unë e shkoj në Gjirokastër, rëqaska një herë në për sokakun e të marve, pastaj vine Raovec në për kaldërmet, e Raoveci që fillojnë prej akavaneve, ju jeni mjaftë i ri, nuk e dija, dini ku janë akavanet, në malë të sërbë fillojnë akavanet, rruga e karvaneve, dhe dalin në Zatriq, kaldërmë, tipike vije dhe e njaci e dikushme, e tash prej akavaneve, derin të gardina, mundësh me rëshit lirisht në skije, e atë sokaku në e quj sokaku i të marve, se një menda ty kënë lëviz të marët, sepse të marët të dehurit, edhe shtëpit janë qështu të ullëta, mundësh prej rrugje me prej kulmin e filan shtëpisë, edhe e dua Raovecin, po i dua dhe të gjitha qytetet e Kosovës pa diskutim. Ti e do Shqiptarin, jo Raovecin Kosovën, po Shqiptarin. Unë jam i edukuar në atë frimën që babgjyshim më thoshte ku shkosh, ku do të që të shkosh më rofsh nga një shtëpi. Kam tentuar që ku do të që kam shkuar fshatë e qytet, kam ndërtu shtëpi dhe askun nuk e ndi vetën të huaj, brenda të rojeve etnike. Ma dje edhe deri të arbreshet të italisë. Dhe vërtetohet edhe me antë këtyre mesajëve janë të shumë të. Rami Oti, përshëndetje nga Amerika, respekt për profesorin tim, falemderit shumë Rami. A i Durguti, respekt për profesorin, faleminderit arsimtar mësus. Sokol Morina, përshëndetje edhe njerë që nga vitet 90 deri në vitet 98-99, po edhe sot mi 70% e popullit të Kosovës kanë menduar dhe hala mendojnë se liria nuk fitohet me luft. Po juve, profesor, si mendoni për këtë koment? Unë kam ikur 40 minuta nga koha e rregullt, profesori ka një moshë, jo, në regullë është, pa luft nuk ka lirije dhe pik. Pa luft nuk ka lirije. Jo, me konferenca nuk fitohet lirije. Me qenë ashtu, ne jemi ashtë marrëdhënë me mbajtë konferenca, i kishim mbajtë një, si Ramazanin, 30 ditë rafsh, se kishim uqiqë, me nërë lirije, pa jaja, pa gjakë, s'ka lirije. Isha dhe në e bëjnë halal gjakën të gjithë ata që kanë derdhur, se kemi derdhë cisterë në gjakë. Pikrisht, kjo është? Cisterë në gjakë për këtë cepë të lirisë, ala jemi në cepë të lirisë, kemi ndërtuar një malë, kemi ngritur një malë me kufoma, me gjymëtyr të invalidve, e jemi shprëngullur, vetëm në filma mundësh me marë me mendë kërë analizonë do një film, se si dukeshit ju, ose unë, familja ime, nëse keni harruar, ju këshidoj edhe juve dhe spektatorët që të lezoni Gardën Kërtane të Koljakovës, anë që së preferuat sot shumë e të përjetoni edhe një herë bile në ledzim, si duket braktisja është në kangën e dytë të ti, kush një torbe ka në dorë, kush një lopë të reqë me zorë, ku lambet më bërthuj me dry, u ku bet me pa me syj, kalemajtë si thupra dridhen, babës gjysh rrethin bështilin, në kratë të ti friga u lërgohet, zemra plakut për i coptohet. Lokja plaka të rejanis, pol me gojhe i zoti shpis, etjera, etjera, edhe dhe të shien tablo imajët të braktisjes se vatrëve tona, dhe shkuarje në Shqipëri, po shqyqyr ka qëllu Shqipëri e afer, edhe kënë ndi vetën, si në shpijet vetë, qofte dhe këtu në përfshatra. Kam edhe dy pyetje dhe dy temat të cilat dua ti elaboroj, respekt për profën Allahu i dhurovë shëndet, Agim, Suada Mehrije, faleminderit shumë, zotri Agim. Behar Berisha, respekt për profën
Përshëndetje, përshëndes dyve, e kisha pyet profën kur kanë ra dëshmorët Gjevati, Samiri dhe Gzimi, kush ka qenë aty me ta, a ka na informat. Faleminderit Muarem, përndryshe vllau i shokut tim, Gjevat Kasapi, dëshmorit të kombit. Zotri Mujedin Kadiri, përshëndetje për zemër, thot përshëndetje nga Gjeneva e Zvicrës, që përshëndes profesorin e nderuar dhe ikonën Sabahudin Cena, faleminderit Zotri Mujedin, ju përshëndes për zemërsisht. Jeton Urshaba, respekt për profën të lumë, profesor jeni shumë realist nga Suedia. Mësusi Agi Morina, me këtë rast edhe Zoja Sadbere, Emshiu Karimani, mësusi Nagim, të cilët po punojnë me breza të ri që po e luftojnë asimilimin në vendet e huaja dhe gjuhën shqipe, jo vetëm që po e mbajnë gjallë, po fal kontributit të tyre po dalin intelektualet të cilët është knaci kur i dëgjon në për intervistat të ndryshme televizive. Ky shtet, a është në hak, ndaj teje dhe shokve të tu, sepse përmende gjakun, flimin, kufomat? Jo, sinqerisht, unë e di që i rept kur është sinceriteti, por që a është në hak? Me shokët, me dëshmorët, kërkuaj dëshmorët edhe bashkëluftarët, pak të kenë kujdes pak më të madh. Dëshmorët të përkujtoni jo vetëm në ditën e dëshmorëve, por edhe në ditët tjera. Unë kur kam qenë kryetari PDK-s, për shembull, unë kam praktiku për çdo festë, për çdo bajram, Ramazan, Muharrem, me vizitu familjet të dëshmorëve, ta e dinë më mirë. Kam dëshirë, ani që si japim kur gja. Bile me i vizitu ma shpesh. Po, kjo është e para, pësaj përket dëshmorve. Sa më përket mua, është në hak shteti, jo, jetoj mirë, jam, kam penzion. Po mirë, kjo është në hak ndajte, e kësha fjallën ty dhe shokëve të tu që jeni të gjadhe, ende frimoni, sa keni vizita, sa keni mirë njohje, hej, faleminderit për kontributin, atë patën një qmir, një... Po, shumë regula, ma... Mira është, sa më përket, jo sa më vështë të mua, të lumit të ta që janë në parajsë, dëshiroj edhe do t'jenë në parajsë, neve duhet me pas kujdes mës për kuritemi diku, se nëse kuritemi, atëherë, drenica të është nëse në dëgjojnë ata, do të thonë, apo flasin burët apo lehin qenë të rozalës, etash, nëse keni dëgjuar për këngën për Syl Rëzallën, besoj se nëse s'kemi pyeti më sëndej, do të përgjigjim për vrasjen e, për rënjën e heroikit të Gjevat Kasapit. Syl Rëzallë, pas i vritet, e bin ku fomën në shtëpi. E vajton nana, edhe për i thot, pse nuk i ke syl lumë nana? Qërshi shi përgjigjit Syl? Kesh i ligë e mdhim t'i koma, po me pasik s'mu kish kënu sot konga. Për me të knu kanga, duesh me vdek. Një raj që këndon kang vetit për zgjalli, ku për atë, adin pse. Pra ndaj shtetis në ka bërë shtek kur vdesi unë, nëse mundet me ndimu familjes të këtere. Sepse nuk dijet fundi, mundet me ndodhë më kurit unë, ku jetë, ku mbetën pëstaj. Hak shtetis i ka kërkujt, na i kemi bërë shtetit dhe asë një herë nuk udzojmë me mendu bolë komlon për Kosovën. Për atë dhe unë asë njëherë nuk është bëllë. A saj përket kësaj pyetje, a ka qenë dikush kur jenë vra Gjevati, Samiri edhe Gzimu Lëbazi. Ajo është beteja të arët të dulës, kështu qëtë historikisht. Rave që i thonë beteja kupili glavës, po ja, beteja të arët të dulës, arët të dulës janë ato. Ka qenë në vijën e partë të frontit, vijë e partë defensive, po e ka komanduar vetë Gjelale Ajda Toni, njërën pjesë. Pjesën tjetër e ka komanduar Ajet Cena me Shefqet Paqarizin, pjesën e tretë e ka komanduar dikushi Malishevës, kryesore, në vijën në pikën e parë, do me thanë në arku defensiv ka pikët e vetë, në atë pikën e parë, më mërë mende ka qenë Sajmiri një djallë zaif, po jo i zeshkët. I zeshkët ka qenë veç Gjevat Kasapi. Sajmiri ka qenë i bardë? Po dhe bjond. I zaif me molzat të theksuara, aj ka qenë në vijën e parë. Unë, ku fomët mi ka prut Toni, ama Toni i ka gra gjipit, a me ngërku i ku ngërku bashkë me Tonin. Po, kjoj Gjevati ka qenë i zi. Po,
Më kujtohet ai ka qenë në vendin e tretë, pas tyre, afër tyre, domethënë në krahun e tyre të majt, në drejtimin e urdhave të bajraktarëve, që shtu kufizohet ajo e vija. Ka qenë në sret CENA me një grup, domethënë këtu poshtë ka drejtim të Drenovcit, domethënë tash ku jam unë me blet, aty ka qenë ajo CENA Gjelalajda, kanë flamurin aty me 5 flamuj tjerë. Ajo është istikami i Tonit dhe i Micit, se ata edhe njëherë kanë marrë majet e shkodranit pas betejës të Lugu i Gjeraqinës. Arsimtarin Vesel Daka e përshëndesim, thot të përshëndes profesor Sabahudinin dhe moderator me Zahirin, faleminderit shumë. Krejt në fund, qka mund t'i themi mërgatës, miqve të... Jo, e kam edhe një pytje dhe shumë rëndësishme, po jetojmë në botën e Facebookut, Instagramit, kemi shumë prurje, kemi çdo i dytit pak të nune, kam këtë përshtypje, na është bë poet, na është bë shkrimtar, prozator, publicist, a kemi prurje si eksperti i gjuhës dhe letërsis, si e shefti dhe sa ke ko, sa ledzon, sa përcjell? Unë përcjell. Unë kështu, ndoshta nuk i keni ditë, dhe gjuhësit mund të dinë, unë kam doktoruar në prozën popullore legendare përkatësisht në Guajdhana dhe Thashe Thanat. Tash kur për cjeli Facebookun, ma qojnë madhe në Thashe Thanave. Po është katastrofe madhe që par djele të zove në një liber të profesor Anton Nik Berishës, po poetike letërsis për fëmi. Është një pëngese madhe se të gjithë lindi me paradgjykimin që të jemi të lumtur, përkatësisht prindrit tanë, në përgadisin që ne të jetojmë në iluzionin se pa tjetër duhemi me qenë të lumtur. Ani, ajo është dëshire prindrëve. Për cilën në Facebook, se cili nuk thot, jem gëzu me këtë djalë, po me këtë princë dhe me këtë princesë. Kërejt për në lindin princë dhe princesa. Pak e rezikshme kjo, ha? Analizone andrën e jetës dhe domë dre mjedës, po trinën zogën edhe lokën. Në lokja s'kemi nevojë, se së është aktuale, edhe në trinë edhe ma jo, të zogja, analizone andrën e zogës. Herë në atë gjumë si të uqeshën duket, si të uqmalë herë dorën qonte, herë për malë shënë vedi strukej, ama në ftyrë gjaku i tani vlonte. Pse i vlonte? Se shite andër një të djallë të ri mbi pulla e li, në në balku një bek kish dalë. E, ato janë andrat. Facebooku nuk është andër. Vetë epiteti princi, princeza, në gëzoj zoti, kun fitu një djallë, po s'ke fitu, ke lindur. Qështë e kjo është shoku im? Jo shoku, po burrit, thuj burrim është bile me dyre. E ata është sa u përket gabimeve, ndo njerë më neverikosin, a dini kush më neverikosin? Njerëzit që i njohë që janë arsimtarë të gjuhës, edhe nga trojnë të pa kryrën me të kryrën, jëjen edhe punoj i edhe punoj jë barabar, a unë i njohë që janë profesorët gjuhës. Po me ullëshu me polemizu, pa më delboja se ndo njerë dhe mu për më shpëton ndo një gabime ama teknikë, se i kam gishtët të trash shumë, gishtët i kam të trash edhe ndodhë ka dy tastera i shtipi për njerë, për ndryshë duhet me luftu për pastërtin e gjuës, për ndaj edhe ju le dzutat parodi, aty duhet me po. Mirë, falemderit shumë, edhe blokun e fundit Milaj Morina, respekt për profën, Sokol Morina, ju falenderoj shumë për punën dhe mundin që bëni që t'jeni afer publikut me shumë tema edhe pse mediumi i kufizuar si në kopor edhe në fusha tjera. Sonte bëra tre pyetje, po qka nuk mora përgjigje nga mjusafiri juaj, falemderit dhe respekt. Të gjitha përgjigjes i keni marë, gëzuar pavarësin me Zahir e Kosova Mbar, Tatjana Pecaku, përshëndetje shqiptarve në Itali, respekt për doktor Sabahudin Cena, gjithmoni përkujton të rënët dhe dëshmorët, ju përshëndesim familja Hoxha, Suzana Hoxha, falemderit shumë. Profesor, mesazhi i fundit, sepse teknika po më bën me dije që për 3 minuta duhet studio në qendër mu lidh, për shqiptarët nga kjo studio. O, mos pari e përshëndet Sokolin edhe i kërkuaj ndjes që s'ka marë përgjigje, por ndo një përgjigje të thukt, do shtë si ka pas qef s'ka mundur t'ja, por... Emisioni i fundit nuk është, ka ko, bo. Absolut, absolut. O, ka ko, do,
kaç për Sokolin. Edhe në me kërkuaj ndjes. E tash dëshiroj nga zemrë mi përshëndet të gjithë. Mesazhi im, o të bëhem sa ma unik. Ti ndihmoj njëri tjetrin, të duhen sa ma shumë me njëri tjetrin. Ti ruajnë parati, jo për nëj, me nëj quneve, ona kanë që bolë. Paqin shëndet, edhe në një urat që këndohet, që ne që im dua e sofrës, thuhet, ruaj o Zot edhe ata që nuk janë në mesin ton. Që edhe unë po e them, që vetëm këtë varg të, se një hoqë më këtë reqë vrejtin, kurse dish komplet, një ajet më se cito. Anin të qesë me citoj, po ma mirë është me citu, pak gabim se iqë mas me citu. Mm-hmm. E, na i rujtë Zoti ata, a cilë është ashtë porosia ime për ta. Ti kushtojnë kujdes vetës mas pari, vetës, pavarësisht se këtu kanë të afërnë, po vetës, familjes së ngushtë që i kanë me vetës, e tashë ata i kanë edhe familjet me vetit. Se po shifni me qëfar tragedi kretë, po balafaqohemi, të kenë kujdes në levizit atje se jetojnë në metropole, në qytetet të mëdha, që asi e pësuan zotrit, mbetën pa fëmi. I lutëm Zotit ditë e natë, që ata të kenë shëndetë dhe jetë gjatë të jenë të lumëtur. A kam do një ekstra porosi për ta? Jo e kom shë ju gurbetin, i kuptoj të gjithë. Më dhimben bolë, do të kishë dëshirë që ti shohë këtu të punësuar, dash Zotit që edhe të na plotësohet dëshira. Falenderoj shumë, të uroj shëndetet të mira pa fund dhe i garantoj shqiptarët që ky nuk është bashkëbisedimi i parë dhe i fundit, por sonte unë kisha dëshirë pikrisht për ditëlindjen e 13 të shtetit Kosovës, ta portretizoj edhe figurën, emblemën e qytetit Traovecit, kur është arsimi dhe vetë edukimi, dhe jo vetëm po edhe gazetaria, edhe media, edhe letërsia e gjithë shka tjetër. E kështu që Ne në ditët në vijim do marim edhe temat të cila tema ndoshta ju do t'jeni ajo ajka, krye ajka për të parashtruar pyetje të gjitha fushave ku profesor Sabahudini është ekspert dhe ka eksploruar apo ka studiuar në fushat të ndryshme. Edhe njerë natë mirë shëndet dhe u pafshim për dasma egzime. Natën e mirë për dasma egzime ju arsha. Shëndet të jetë gjatë gjithë gurbeqarve, arshin në vendlidje me gëzime sa më të mëdha, ulltofshin në mënyrë sa më të lehtë, shpëtofshin prej kësaj pandemie kudo që janë, i ruajt Zotit të gjithë. Amin, amin. Ndërkohë që mesazhet nuk mbarojnë, Faton Dula, urim e dita pavarësisë, respekt profesorin tim, Sabahudin Cena, faleminderit të gjithve, edhe njerë natë mirë nga i gjithë stafi i Alpës, urim edhe gëzuar, për vjetorin e 13 të shtetit të Kosovës, e në nesër nga ora 22 jemi me temën tjetër dhe personalitetin tjetër. Mirëmbrëmje.